këto momente dhe është momenti për të filluar me review-n, me takimin ton të fundjavës, të shtunave dhe të dielave, ku rishohim edhe një herë mbase në mënyrë më të plot, mbase në një drejtim që sjell pak më shumë dritë ngjarjet që kanë ndodhur gjatë kësaj jave që folëm pas. Dhe ne sot do të kthehemi në një ngjarje që në fakt na çon shumë kohë më pas në dhe që na tregon nëpërmjet dinamikës së saj, pavarësisht se ajo është një nga ngjarjet më të komplikuara, ngjarjet që identifikojnë më së shumti historinë e tranzicionit shqiptar, sidomos duke nisur që nga viti 97, shumë e quajn si dosja e Tropojës, shumë e quajn si dosja e Haklajve, por në fakt ka të bëjë me një kallëzim të shtatorit të një viti më parë, të vitit 2022, që risolli edhe një herë në vëmendje ato ngjarje të përgjakshme të atyre viteve, të cilat në një pjesë më të madhe kanë mbetur pa autor. Ishte një nga gratë e familjes Haklaj, që është thirrur së fundmi në SPAK dhe një ditë më parë ka dhënë një dëshmi të gjatë, dikut e rreth 10 orë. Gjithë sytë e opinionit publik kanë qenë aty. Në fakt, çfarë do me thënie ka? Fakti që tani SPAK-u e ka marrë në dorë prokuroria e posaçme këtë dosje, a mund t'i shkojë SPAK-u deri në fund kësaj historie? Çfarë të reja është ka sjell Aisha Haklaj për prokurorinë e posaçme në mënyrë që edhe kjo dosje apo edhe këto ngjarje, të cilat janë të mbivendosura me njëra tjetrën dhe nuk dihet ku fillon e mbaron krimi, ku fillon edhe mbaron politika, akuzat deri në instancat më të larta të shtetit, deri në pozitat e kryeministrit të dikurshëm, presidentit të dikurshëm, kryetarit Partisë Demokratike të dikurshëm, zotit Sali Berisha, i cili është ende aktiv sot në politikë. Do të mundohemi të kuptojmë pak sot çfarë do me thënje ka rikthimi në SPAK, o rimarja e kësaj dosje nga SPAK-u dhe a mund realisht kjo ngjarje të zbardhet nga prokuroria e posaçme. Çfarë ka thënë Aisha Haklaj më njëherë sapo ka dalë nga prokuroria e posaçme, e dëgjojmë tani. Dhe më pas sigla. Besimi ynë është ende tek SPAK-u dhe edhe tek gjykata e posaçme. Ende. Nuk mund të them më shumë, sepse edhe sekretet, edhe gjithçka është që duhet ruhet, unë isha këtu dhe nuk kam dieni. A do të ketë pjesëtar të tjerë të familjes? Nuk e di, nuk e di, unë di vetëm për vete. Nuk e di, por di që mediat janë shumë të respektuara nga familja jo. Jemi rikthyer. Dua t'ju jap disa detaje për të gjithë ata që e kanë dëgjuar këtë dosje, kanë dëgjuar historinë e familjes Haklaj ndër vite, mund të mbajnë mend shumë çka, por mbase të tërën edhe të plot thelbin e saj, mund ta kenë humbur në përreshta edhe për shkak të interpretimit apo të versioneve të këtyre ngjarjeve që kanë dhënë her pas here zëra të ndryshëm përfshi këtu gazetar apo persona që kanë qenë protagonistë të përfshirë në këtë ngjarje. Dua ta nisim fillimisht me një grafik që na tregon si nisi konflikti i familjes Haklaj me familjen Hoxha, gjithmonë sipas Zylviel Haklaj, të është një material apo një rrëfim që ajo e ka dhënë për mediat. Ndërkohë, në shtator të vitit 97 plagoset Azem Ajdari në parlament, Saliu organizon protesta në Tropoj dhe pastaj ato do të pasoheshin në të gjithë Shqipërinë ku qëllimi i tij ishte të shfrytëzonte situatën për marrjen e pushtetit. Fatmir Haklaj nuk lejon që protestuesit të thyejnë dhe të shkatërrojnë në qytet, ju kërkon caktimin e një sheshi për organizimin e protestës në mbështetje të Azem Ajdarit. Drejtuesit e protestuesve nuk i binden kërkesës së Fatmirit, por Fatmiri në këtë moment ju premton se do të lidhej me Ministrinë e Brendshme dhe do t'ju kthente përgjigje. Drejtuesit e mitingut, kundër ta ishte edhe Haki Hoxha, nuk presin përgjigjen e Ministrisë së Brendshme, por vazhdojnë protestën. Fatmiri ju kërkon edhe njëherë në mënyrë paqësore që të ndalin protestën e cila po zhvillohej në mes të qytetit të Tropojës dhe në kundërshtim me ligjin ku po prishej qetësia publike. Fatmiri i del turmës përpara dhe ju kërkon zbatimin e ligjit, por ata përsëri refuzojnë. Kështu Fatmiri e humbet kontrollin dhe qëllon një ndër drejtuesit e mitingut i cili quhet Haki Hoxha. Kështu shpërndahet protesta dhe hakmarja do të vazhdonte mes nesh pambashësisht se frutat, në thonjza, do të hajshin nga Sali Berisha. Është gjithmonë një
versionin nisjes së këtyre konflikteve të këtyre përplasjes sipas Zylfie Haklajt. Saliu duke u bindur që Tropoja po dilte jashtë komandës së tij dhe pengesa kryesore ishin Haklajt, ai nuk ka humbur kohë, por planifikoi vrasjen e shkëlqimit për të goditur edhe Fatmirin. Ndërkohë, ka edhe disa detaje të tjera të rrëfim, gjithmonë sipas rrëfimeve të Zylfie Haklajt në lidhje me historinë e përplasjes o historinë e familjes Haklajt. Në datën 22 ka thënë ajo për mediat kohë më parë dhe bëhet fjalë gjithmonë për qershorin e vitit 1997, pas mesit të natës në daljet Milotit janë vrarë nga bandat e Saliut Sokol Haklaj, jurist i cili punonte në Skrapar, dhe Ibrahim Rustemaj, të cilët udhtonin bashkë me Fatmirin në drejtimin e Tropojës. Fatmiri shpëtoi sulmit dhe ka marrë dy djemtë të vdekur dhe është nisur në drejtim të Tropojës për tet trageti, ku udhtonte edhe Sali Berisha dhe forcat e sigurisë për një miting në Tropoj në datën e nesër. Me Fatmiri së bashku me të vdekurit në makinë, nuk lejojnë që të udhtojnë me traget. Lajmi në Tropoj kishte mbritur për djemtë e vrarë dhe familjarët shkojnë te trageti që të marrin të vdekurit. Dhe atje marrin lajmin që nuk janë lejuar të udhtonin me traget. Ky qëndrim i ka irrituar familjarët tanë. Pesha kryesore ka rënë mbi Sali Berishën, thot gjithmonë Zylfie Haklaj. Familjarët e irrituar për vrasje dhe për shtyrjen e varimit të të vdekurve, ku njerëzit ishin lajmëruar, u thojnë për tek mitingu për të dëgjuar edhe pse jo edhe për të thonë fjalën e tyre, kur Saliu i quan horra dhe të lidhur me serbin ata që përkrahin kandidatin socialista asaj kohe. Ka reaguar në atë kohë vllai Jon Shkëlqimi, i irrituar për gjithçka që po ndodhte në sytë e tyre. Në këtë moment Saliu ka urdhëruar uniformat e tij që ta marrin me vete Shkëlqimin. Sigurisht këto janë ngjarje të cilat her pas here janë rrëfyer nga Zylfie Haklaj apo edhe Aisha Haklaj që është pyetur së fundmi nga SPAKU, por gjithsesi ngjarje të përmbledhura datojnë në 16 qershor të vitit 1997, kur ka ndodhur ngjarja në dalje të urës së Milotit, ku viktima ka qenë Sokol Haklaj, ndihmës gjyqtar në rrethin e Skraparit, djali xhaxhait të Haklave. Në datën 5 janar më pas të 98-s është vrarë në qafën e Luzhës në një atentat me armë zjarri automatik Shkëlqim Haklaj, një tjetër djali kësaj familje. Në 4 gusht të 99-s janë vrarë në atentat në afërsi të fshatit Cërnic me mina të telekomanduara Halil Haklaj dhe Fernis Kënaja, dhe janë plagosur rënë Fatmir Haklaj. Në 4 nëntor të 99-s, vetëm 3 muaj më pas, është vrarë Fatmir Haklaj në një prit në fshatin Bujan, vetëm 50 metra larg shtëpisë së mikut të tij Jao Sali. Në 3 dhjetor të 2000-shit është kryer ekzekutimi me snajper i djalit tjetër Ylli Haklaj. Në 8 maj të vitit 2002 është vrarë Eles Haklaj dhe djali i tij Çel Haklaj pranë spitalit Bajram Curit. Kjo ishte vrasja e fundit e djemve të familjes Haklaj. Sigurisht që familja Haklaj edhe qoftë Zylfia, qoftë Aisha, gjithmonë kanë drejtuar gishtin tek Sali Berisha. Ai ka pasur rastin të flasi, të japi versionin e tij në lidhje me këto ngjarje, edhe me këto vrasje. Dhe ka bërë këtë në opinionin e Blendi Fevziut rreth vitit 2020, në mosgaboj të shtatorit të vitit 2020, dhe le ta dëgjojmë tani shpjegimin që kishte Sali Berisha, le të themi 2 apo 3 vjet më parë në lidhje me këto ngjarje. Regjia. Ekzekutimi i vrasëve të tij, ata të njohur dhe ata që kanë qenë në periferi, kanë humbur jetën rrethana të çuditshme në vende të ndryshme të Evropës. As pak të çuditshme. Si jo të çuditshme. Ata kryen krimin e shekullit. Dhe ata duhet zhdukeshin. Ata duhet zhdukeshin. E kush i zhduku, zoti Berisha? Ata që vranë azem. Duke bërë kombinime, shiko. Haklaj janë ishin banda në terroriste në historinë e veriut. Kur Tropoja nuk njeft historinë e saj një bandë vrastare, përdhunuese, plaçkitse, barbare si kjo bandë. Por, pasi kryen misionin, ata do zhdukur. Dhe faktikisht, i zhduku shteti, i cili vetëm shteti mund vendoste një seri minash, njëra pas njëra. Që quen plagosjen e partë të Fatmir Haklaj dhe në vrasjen e Feris Kërnajës? Jo, një minut. Po. Vetëm shteti mund të vriste në bord të shtëpis. Zoti Berisha. Ose, zoti po. Shtëpis. Pra, ata i vrau shteti. Duke shfrytzuar, më falë, këtu ta një po. Themi. Shteti duke bërë kombinime me familjet e viktimave. Familjet e viktimave sigurisht që ishin të angazhuara me të gjithë potencialin e tyre
me qenë se shteti nuk i denon të ata, nuk kishte ligj për ta, ata vazhdonin. I ka vrar shteti. Ky është versioni i Zotit Berisha, dhënë për opinionin e 28 shtator të vitit 2020. Duhet mundohemi të sjellim dhe njërë në vëmëndje detajet e këtyre ngjarjeve, pambarësisht se janë shumë ngjarje të mbivendosura me njëra tjetrën dhe të shtrira në kohë, në një kohë të largët, duke nisur nga viti 97. Po fillimisht do të prezantoj panelin, avokati Dajet Beqiri, mirëmbrëma avokat, është me ne sigurisht për na treguar pak më shumë për le të themi kallëzimin e fundit të shtatorit 2022, edhe marrjen në pyetje të Aishe Hakle, që ka ndodhur një ditë më parë në dyert e prokurorisë posaçme. Azgan Hakla ish deputeti i Partisë Demokratike, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Gent Humano, avokat, mirëmbrëma Gent, mirë se erdhe. Në krau tjetër kam dy koleg, Fred Dervishi, mirëmbrëma Fredi. Mirëmbrëma. Faleminderit që e pranuat ftesën dhe Luan Kondi. Një tjetër ish koleg që, le të themi, ka qenë një ndër gazetarët e Kronikës më aktiv në atë periudhë ku janë zhvilluar këto ngjarje. Mirëseerdhe. Luan, fillimisht, edhe me lejen tuaj, do dua që të pyes zotin Beqiri në lidhje me të rejat e fundit. 10 apo 12 orë në SPAK. Çfarë ndodhi dje? Në fakt, mbas reformës në drejtësi që filloi, të gjitha këto krime të rënda që kanë ndodhur në këtë vend dhe që e kanë bërë vendin problematik edhe sot, sepse janë plagët e atyre krimeve të rënda që ne i vuajmë dhe do t'i vuajmë edhe për shumë e shumë vite të tjera, bën që familjet e viktimave ato të kenë një lloj besimi tek strukturat e reja që u ngritën, posaçërisht e SPAK-u dhe tek byroja kombëtare e hetimeve. Dhe në këtë kuadër kemi që thuaj se u gjallëruan të gjitha viktimat. Posaçërisht viktimat element femër. Kemi durdën e Gërdecit, e cila me njerë sa u krijua SPAK, u bë bish në kuptimin e vërtet fjalës dhe kërkon dhe gjakun e djalit vetë, u bë bish në kuptimin e vërtet fjalës edhe bashkëshortja edhe pjesëtarët e tjerë të familjes Nikaj atje në Lezhë për vrasjen e 21 janarit, u bën bisha, domethënë motrat Haklaj në kuptimin e vërtet fjalës, dhe në këtë kohë erdhi dhe Aisha në vitin 2011 këtu në 2021 këtu në Tiranë, në kushet vështira erdhi, por që të shikonte konkretisht situatën që me të vërtet ishte klima që po krijohej dhe do goditej krimi i organizuar, krimi politik i përzier me shtetin edhe me kriminelët të organizuar, apo ishte përsëri një farsë. Dhe asaj u duk klima e përshtatshme për të bërë kallëzimi penal dhe për të gjetur të vërtetën e vrasjes vëllezërve të saj, por dhe të thuaj se të gjysmës së familjes Haklaj, se nëse flasim për vrasjet e Haklajve, do kemi parasysh që janë 14 gjithsej, domethënë të vrarë. E qartë, në ajo familje. Megjithatë, dhe ky kallëzim në këto rrethana, siç më shpjeguat, është bërë nga familja Haklaj në momentin që kanë menduar që drejtësia po ndryshon. Mban datën 7/9/2022 dhe është regjistruar në emrin e Muarem Haklajt, që është babai i 4 djemve të vrarë në Mosgaboj dhe motrës së tyre Zulfia Haklaj. Çfarë si është formuluar kallëzimi në SPAK? Kallëzimi është, nuk kanë bërë kallëzim. Këto kallëzimin e ka bërë avokati i tyre, avokati i tyre jam unë. Dhe kallëzuese është Muarrem Haklaj, është vllai tjetër i kësaj familje që ka ngelur Hamdiu. Është Aisha dhe Zulfia, janë katër kallëzues. Janë katër kallëzues. Dhe kanë kallëzuar penalisht, domethënë ata, domethënë ndërtimi i kësaj i këtij kallëzimi në shtator dhe që faktikisht është dorëzuar në SPAK në 14 dhjetor të vitit 2022, është bërë kundër një organizate kriminale dhe janë të gjithë elementët e një organizate kriminale, të cilën faktikisht ajo kishte dhe organizator të saj, kishte frymëzues të saj, kishte nxitësin e saj, dhe pastaj që grumulloi rreth vetes edhe të tjerë personazhe, personazhe që kishin kryer funksione të ndryshme në ministrinë e brendshme. I keni kallëzuar në nominale, zoti Beqiri? Po, nominale, pa tjetër, Saliu është i pari si kryetari grupit, domethënë kësaj organizate kriminale, dhe pastaj edhe
14 tje dhe janë me emër e me mbi emër të gjithë këta të kalzuar në kalzimin që kemi bërë në vitin 2022. Spaku e ka registruar këtë kalzim dhe në kontekstin e këtij kalzimi ndodhi marrja në pyetje ditën e djeshme. Spaku i quam faktikisht në 10 tor të vitit 2022 dosjen e kompletuar, sepse muarëm edhe 4 dosje të tjera që kishte filluar procedimi penal, por ishin pezulluar hetimet për mos gjetje autori dhe ishin bërë shumë pak veprime në ato dosje. Gjithsesi, gjurmët e krimit në ato dosje dilnin të plota, madje dhe autor dilnin në ato dosje, por prokuroria nuk e kishte fuqin, sepse potenca, domethënë, politike e Berishës dhe grupit të tij ishte aq e fuqishme sa prokurorinë e kishte paralizuar komplet, sikurse edhe gjykatat. Dhe këto 4 dosje që kishin prova të shumta brenda dhe që kishin edhe akte ekspertimi, që kishin edhe me çararme janë kryer, që kishin edhe nga ishin, domethënë, kush i dispononte ato armë dhe një pjesa më e madhe atyre armëve disponoi në dega e brendshme e Kuksit apo edhe në një komisariat tjetër policie, pra ishin të shtetit. Dhe në pikë pamje bëj një parantezë që është e vërtet kjo që thotë ai Saliu, domethënë, të vetme gjë që thotë vërtet ai është që ishte krim, thotë, i shtetit, thotë, në bashkëpunim, thotë, me ata që kishin për të marrë gjak me viktimat e familjes. Po pikërisht edhe ata me gjak, thotë, u bën bashkë, domethënë, këta edhe bën ekzekutime, thotë, domethënë ekzekutime pa gjyq në këtë mes. U la mjan kushtetutë e Republikës, u la mjan institucionet e shtetit, u la mjan të gjitha, edhe këtë gjë e thot një ish president i vendit, domethënë që unë thot, domethënë i bëra këto krime, thot, me familjarët e viktimave që vran këta se ishin të rrezikshëm, thot, në vend që ti kapnim e ti fusim në burg, edhe ti dënonim, e ti jepim burgun përjetëshëm, ti paralizonim, ai do ti vrapa unë. Shteti nuk e ka fjalën për shtetin që drejton te vet, e ka fjalën për shtetin që drejtoi nga socialistët në atë kohë. Po problemi është që me të vërtetë shteti i asaj kohë drejtoi nga socialistët. Po, është e vërtetë. Por urdhrin për ta vrarë Shkëlqim Haklaj edhe Saliu, edhe dhan miting. Mirë. Edhe mbasi dha urdhrin Saliu që të vritet Shkëlqimi, domethënë të vihet gjalla vdekur në Tiranë, ja çuan të vdekur ata. Edhe mbasi ja çuan të vdekur Shkëlqimin, atëherë domosdo do ketë krau tjetër pastaj, do ketë reagime. Është qartë. Patjetër, dhe sepse ata janë popull. Kur një gjë të tillë e bën ish presidenti i Republikës dhe kur pastaj ish presidenti i Republikës mlidhet tek Rogneri, edhe mbledh organizatën kriminale duke futur aty edhe element Partisë Socialiste në ata që kanë qenë dhe në drejtim dikush prej tyre. Edhe u thotë do t'i shuajmë Haklaj, atëre domethënë shteti është i fuqishëm me armët e shtetit, me tritolin e shtetit. Sali Berisha për të funksionarët e Partisë Socialiste për të arritur këto qëllime sipas jush? Ka bashkëpunuar. Me cilin? Edhe me ta. Me cilin do ta nxjerrë jetimi. E kuptoj. Problemi është pra që të domethënë duhet jemi të qartë në një aspekt që e shikojmë vetë, domethënë që ai del nuk ka nevojë për prova, se unë me të thënë drejtën do ta kishim jashtëzakonisht të vështirë ne që të thoshim ku është implikimi i tij, përveç rastit domethënë që ka dhënë urdhrin që të vriten, dhe përveç rastit që ka futur disa deri dhe njerëz pjesëtar të familjes vet në këto grupe që kanë bërë ekzekutimet, që kanë qenë atje domethënë këta në ekzekutimet e tyre pa që nevoja se janë kallëzim, edhe këto dhe janë me emre, me mbi emre ata, edhe çfarë lidhje familjare kanë me Saliun, po pa u futur, domethënë, edhe në këto provat konkrete që kush ka qenë ata elemente dhe për çfarë motivi i kanë bërë, edhe pse në mes ishte thjesht dhe vetëm ajo politika agresive e Saliut edhe berja për vete, domethënë, e ti, e tropojës, se është e imja, edhe nuk duhet ma marrin mua të tjerët e me radhë, dhe pastaj, kur ai vet del, edhe në vend që të flasi si një ish president, si një kryetar shteti, ai flet si një bandit, do më thënë, thot që i vram, sepse ata ishin të rrezikshëm shumë. I vrau shteti, në një ko, i vrau në një shteti, nuk në po nuk, vre, nuk, po nuk vret shteti më i zonjë, nuk vret shteti tani, do të shikë edhe vetë ti, jam në drejtimi që duhet, nuk vret shteti. Tjetër gjë, po të vrasi shteti është çmenduri, atëherë duhet të ikësh natën që na ky shtet. Drejtim një ngjarje që s'ka dhënë drejtim. Na ky shtet duhet të ikësh natën, nuk vret shteti. Shteti kap, i merë, i parandalon, atë i thotë në burë, gjukata vendosë arrestin. Zotë Beqiri, do më dëgjosh me vëmendje?
Po jo, po të edhe ju më dëgjoni ta çoj deri në fund se ju tani i vrau shteti thotë. Po pikërisht shteti Saliu ishte, kush ishte shteti? Ish presidenti i vendit. Shteti është opozita, nuk është vetëm opozita. Është opozita se opozita ka strukturat e veta që ka patur në ministrinë e brendshme, në drejtoritë policive të qarqeve, në komisariatet e policisë e tjera. Dhe ajo ata mobilizojnë. Është qartë. Ja ky është shteti. Më shpjegon dot pse Aisha Aklaj vjen tani për ta dhënë këtë dëshmi që ne le të themi e ndoqëm nga larg në distancë një ditë më parë, ndërkohë që jemi në mes të fushatës elektorale. Ishte e kërkuar nga SPAK-u në këtë kohë, apo e kërkuar nga familjarët? Faktikisht, duke ecur me logjikën e këtyre 32 vjetëve, ku mediat, sidomos disa analist, bëhen palë, me palët më të rrezikshme, domethënë që bëjnë krime në këtë vend, domosdo do vishet me politikë, do thuhet është për 14 marsin. Por afatet hetimore... Maj. Por afatet hetimore janë afate hetimore. Në rast se SPAK-u e mori kallëzimin në dhjetor dhe e regjistroi në muajin janar që të filloi të vazhdoi hetimet dhe pastaj grumbulloi provat dhe e shikon çfarë ka, kush është, domethënë kush janë autorët sipas kallëzuesve, kush janë, çka ka thënë njëri kallëzues e çka ka thënë tjetri, kush ka për deklaruar dhe pastaj mbas kësaj pune që bën, dhe që i zgjat 2 muaj kjo, atëherë domosdo muajin e tretë fillon sepse do filloi është e detyruar brenda 9 muajve të përfundoj komplet me gjithë po afatet ishin dhe afati ishte që ajo duish marrë në pyetje jo vetëm ajo po edhe tre të tjerët. Mirë, po ishte vështirësi për tre të tjerët, edhe për këtë ishte vështirësi se kanë marrë azil politik në Suedi. Suedia nuk i lejon që të vinë këtu sepse u thotë s'ta bua kemi dhënë kot azilin politik, u a kemi dhënë se kemi bërë verifikimet vet kur erdhëm dhe pam dosjet këtu, i thotë Suedia dhe e ka thënë zyrtarisht me vendimin që ka marrë kur u ka dhënë azilin. Dhe pam një mori 14 vrarë, 4 vëllezër të kësaj familje të vrarë, dhe të qesh, as i qesh, as një s'ka vajtur në bangun e të akuzuarve, as i qesh nuk është përfunduar hetimi, pjanterat pezulluar dhe nuk është bërë as një lloj veprimi. Në këto u skandalizuam dhe meritoni azilin e jeni në mbrojtjen tonë dhe nuk do lëvizin një këtë. Është marrë. Do të mbrojmë ne. Edhe i karmari ka futur edhe në punëra. Më shpjego pak. Të dy modrat janë në punë, shtetja dje. Pra, çfarë ka ndodhur dje me Aisha Aklaj dhe me prokurorët që kanë marrë në pyetje? Në Mosgaboj pra, duke... është marrë në pyetje nga prokurori Altin Dumani dhe nga prokurori Ailida Kaçkini. Po pak rëndësi kanë emra. Çfarë ka ndodhur dje? Si ka qenë procedura? Se kush i ka marrë në pyetje, unë nuk e di. Unë di që atje hetimin e drejton byroja kombëtare e hetimit. Dhe janë hetuesët për katës që janë këtë çështje. Thjesht është pyetur dhe ka çuar prova të reja. Ju ke thënë diku që janë dorëzuar prova të reja. Edhe një herë. Aisha Aklaj, domethënë, mundet në bisedat që unë kam bërë dhe në kontaktet që unë kam bërë, dhe kam kontaktet e vazhdushme me SPAK-un për këtë dosje, sepse japin dhe marrin me mua. Dhe unë pastaj i orje, do më thënë, i them që kush, ku është ky dëshmitar, ku jeton ky, ku jeton ai, e tjera me radhë. Dhe në atë që u dhash për kallëzusit që duhet japin deklarime, u thash tre prej kallëzusve, nuk mund të vinë, absolutisht nuk mund të shkelin në Shqipëri, nuk mund të vinë kur në Shqipëri. Jo vetëm që nuk e kanë sigur jetën e tyre, por nuk i lejojnë, do më thënë, në mënyrë kategorike autoritetet e Suedis. Në njerën ata mund të tolerojnë, vetëm të ka ishja, për shumë arsye, edhe sepse jo punon arsim atje dhe ata e din qa niveli ka e tjera me radhë, dhe që ja din edhe nivelin, do më thënë, këshu kulturore tjera që nuk mund të krijoj ajo përplasje ose të ketë diçka që ta kmerret dikush, domethënë në mënyrë banale, se për t'u akmuarur u akmuarën dhe me të sa ja bën atentatin për vrasje, por e shptoi Zoti. Atë pastaj iku ajo, mbas atë atentati iku dhe ajo që shkoi në Suedi, por u thashë, a ishen edhe mund ta marrim me rrugë të fshehur, un mund t'u marr dhe t'u sjell. Çfarë ka çuar? Dhe pse do t'u sjell? I ka sjell në dosje SPAK-u. Dhe pse do t'u sjell a ishen, i thash un, domethënë SPAK-ut dhe byros kombëtare të hetimit. E para thash sepse ka qenë dëshmitare okulare në disa vrasje që kanë bërë. Dëshmitare okular do të thotë që ka parë kur u vra, edhe ka parë kush ka qenë që e vrau. Ti ke filani, filani, filani.
Në tre prej vrasjeve, ajo është dëshmitare okulare. Cilat janë par, këto vrasje? Parashe i di, s'paku nuk do t'i themi i sosës, do bëjmë hetimin këtu, se po bëjmë hetimin këtu, pëse e themi tëra saliu, dhe saliu pëse i mbrojë. Jo, nuk po bëjmë hetim, nuk duan të dekonspirojmë hetimin. Që, ajo ka bërë, pra, bëri kalzimin e plot, për të gjitha njërën që ka parë vetë me sute vetë, por nga na tjetër, i dha spakut edhe që kush ish me te, kur ajo pa ngjarjen edhe pa autor dhe vrasjes, kush kje personalisht me te që është një loj me forcën e saj si dëshmitar okular. Sikur se, dha edhe plot dëshmi dhe fakte të tjera, të cilat i ka të brëndshme të familjes, të rrethit familjar të vetë, por edhe që i ka nga thenjet e vllajit, të vrar, të katër vëllezërve të vrar, apo edhe të thuaj fisit komplet të vrarve. Të qartësojmë edhe diçka, të lutem, për ajo, këto shpjegime beridije, shpjegimet e saj dhe deklarimet e saj, për hir të vërtetës, u vlerësuar shumë nga SPAK, sepse ne jemi vetë, unë jam profesionist, unë jam vetë... Zotë Beqiri, që do të u vlerësuar shumë nga SPAK-u? Qëfar bëri SPAK-u mbas dëshmive Duarte Okiti? U vlerësuar sepse SPAK mbas i kishte ngritur pyetje dhe i kishte formuluar pyetje me të vërtet shkencore, që të zbulon dhe të vërtetën dhe ishin pyetje të studiuara jashtëzakonisht mirë, ja drejtoj dhe mori përgjigje te për korekte, te për të sakta dhe mjaft prej atyre pyetjeve prej gjigjeve që mori prej saj, SPAK-u, do më thënë, indirekt i kishte hasur në dosjet që kish. Plus kësaj, fakti që në fund, pas 11 orëve, dhe këtu përsëri, do më thënë, kush është koleg edhe që e di se çdo tot hetim, ne vemi të terat, edhe për krime nga më të rendat kemi vajtur ne, janë bërë hetime e tjera, por kur s'ke gjë për të thënë, maksimumi 10 minuta, ose thua, do i shpjegojnë gjukat, edhe 2 minuta kemi jetimin e hedhin firmën. Po të mbajtën 10 e 11 orë, do të ke gjëra për të thënë. Do më dhenë e ke plot gjëra për të thënë në te. Dhe ajo, ato plot gjëra që kishte për të thënë, për i të zvërtetës, i tha. Dhe fakti tjetër pastaj, mjaft do më thënë, që SPAK, mbasi dëgjoj atë, mbasi dëgjoj, do më thënë, deklarimet tronditse, do më thënë, në çdo kuptim të saj, atëre arriti që të mobilizon dhe gjithë ministrinë e brendshme dje, edhe të vinin tre makina policie, se në mëngjes e qova unë atë, e qova në mënyrë të fshet, që se pa asnjë nga gazetarë tuaj, dhe asnjë nuk e mori vesh në gazetarë tuaj që e futa në orën 8 e në qerek atje tek SPAK-u, se i kishin bërë bisedat që natën, do më thënë me ata të SPAK-ut, kur do të apristin e tjera, se këshu i kishin bërë marveshje. I thash, do të lejmëroj 3-4 orë për para, ose do të lajmëroj natën për në mëngjes. E më tharë mua, më mirë në lajmëroj natën, që ta presim në mëngjes. Dhe i lajmërova në datë 27, datë 28, ata që e pronto në orën 8 e në qerek, e pritën, jamuarën gjitha qarë kishin, dhe e shoqëruan pasaj une prura, po pastaja nuk mu desh mua që ta shoqëronja atje ku ajo u strehua, sepse u mobilizua gjithë shteti, dhe shteti nuk mobilizuat kollaj për ta... Do më thëmë për ta mbajtur, se e panë që kemi të bëjmë me një vlerë faktikisht. Kush është vlera? Vlera nuk është vetëm... Vlerë për shtetin, thua, apo vlerë për hetimin? Vlerë për shtetin në ratë pa. Në që kuptim është vlerë për shtetin, a ishe akla i dhe dëshmija e saj në SPAK? Po, vlerë për shtetin, sepse në përmjet zbulimit të vërtetës, së vrasjeve të Tropojës, të 200 e ca djemve në Tropoj, Shqipëria, përfundimisht institucionet e saj, shteti saj, do marri mësimin e duhur që nuk duhet drejtuar me vendi me njerës të papërgjegjshëm, me bajraktar, me gjakatar, me ata që din vetëm të vrasin, por do drejtohet me ligj, me kushtetutë, edhe me hetim të plotë, me gjukime të drejta e objektive, me dënimin e fajtorëve si që meritojnë ata, duke i përdoru liri dhe drejtët e njeriu deri në Strasburg, në rrasin dikujti i hahet haku, kur jepet burgimi për jetë shme tjera, por jo të vriten si që janë vrarë deri mësot. Dhe kjo është edhe parandalim, edhe mësim për ata që do vinë pushtet. Me mjetë e tila nuk drejtohet me kjo vend, sepse më kejtë s'ka këtë vejtë. Historive do t'ju kthehemi në pjesën e dytë të programit, se t'kemi mundësi t'i plotsojmë në ko dhe të mos i mbi vendosim, po letë mundohemi sa ko e kemi avokat i tajetin këtu,
të kuptojmë pak sa gjasa kaos, si, dëmëndën si janë gjasat që të spaku të trajtoj një dosje, e cila në fakt ka kaluar shpesher në duer të drejtësis, por nuk ka arritur dot të zbardë asë një gjë, kështu që letë mbetemi në pjesën e parë tek pritshmëritë që kemi për spakun. Rumano, si të duket si vizje? Pyetje pa tjetër. Për shfar vepra penale është bërë, Kalzini? Vepra penale që është bërë? Një. Kryerja e krimeve në kuadrin e organizatës kriminale, 2. Vrasje të cilësuara për motive hakmarse, në 79, 3. Akte terroriste, se janë disa akte terroriste, si që është hedhjanere e kullës, dhe atje fëmije, qaskisht, dhe atje brenda, jo? Si dhe, dhe akte terroriste kanë vazhduar, do më thënë, dirin në vitin 2006, 2006, do më thënë. 2006. 2006, jo? Edhe, dhunimi tre herë i varreve, çka është një vepër penale, jo vetëm e dënuar, domethënë deri në 5 vjet burg, është ajo se janë tani kanë ndodhur ato tre herë me radhë, por edhe kështu domethënë moralisht e tjera tregon që degradimin domethënë natyrë njerëzve, çfarë kemi ne shija. Edhe dy pyetje tjera patjetër. Unë kuptoj drejt me kur është bërë kallëzimi, cili ligj është mbajtur parasysh? Si? Cili ligj është mbajtur parasysh? Pra, kodi penal i kujt viti është mbajtur parasysh? Është mbajtur parasysh kodi penal i vjetri. I vjetri? Po. Edhe për organizatat kriminale? Po, po, po. Edhe organizatat kriminale, se organizatat kriminale pak banda armatosur, dhe organizatat kriminale kanë qenë. Çdo të thotë, Romano. Do të thënë se cili ligj është mbajtur parasysh? Kush e përcakton? Hallin e parashkrimit, këtu e kemi termin, ne themi a është parashkruar se është parashkruar. Nuk themi ne që ka ndodhur këto krime dhe kush i ka bërë këto. Ne duam që ato shpëtojnë na burgu, ato shpëtojnë na burgu Sali. Këtu e kemi hallin termin, nuk kemi hallin që çka krime ka ndodhur. Avokati është përfaqëson që është edhe pa diskutim, kjo është një nga kjo nuk mund ta konsiderojmë çështje, por kjo duhet ta konsiderojmë si një histori të Tropojës, por edhe të Shqipërisë, pa diskutim. Dhe kjo histori meriton që të zbulohet dhe që të dihet e vërteta. Kishit një pyetje tjetër për mua, sepse, si kur se thamë, unë nuk do marrë pjesë në debatë, se unë nuk kam marrë në kam një pyetje. Zotë Beqiri, ne do mundohemi në pjesën e partë të kuptojnë pak pritshmërit. Edhe pyetje, do më thënë, kështë politikë do të pranoj në pyetje, se edhe pyetje nuk pranoj në këto raste, do më thënë. Sepse kjo është, si kur jam unë i spakut, edhe në beli pyetje mua. Jo, nuk ne nuk pyetje si është. Ju e në avokat dhe i kuptoni gjërat, çfarë kishte të re krasuar me pra e mbërth aty dhe hetime dhe janë apo çështje hetimore, por nuk ka pasur, nuk ka pasur autore, tjera, tjera, unë do thosha nuk ka pas prova. Çfarë prova shtë reja ju si, nëse mund, aqë sa mund në thoni juve, pat në gjithë të histori që vërtet janë prova, që do me thënë nuk e thot vetëm person, po që do me thënë që këj person mbështetet edhe nga një dëshmi e dikujt tjetër, dhe kjo dëshmi mund të provohet, edhe pse ka kaluar kaq shumë kohë, me shenja gishtash, me një armë, me tjera, pra përputhen gjërat, dhe i kemi të reja që po hapet kjo çështje. Që të ndihmohet zbardhja e ngjarjeve. Nëse ju mundeni të na bindni për këtë gjë. Jo, nuk kam marrë të bind juve. Jo. Nëse mundi, këtu flasim publikisht. Ska burrë bindi juve, ju vetëm. Këtu flasim publikisht. E publikut, se që përna ndje këtu të omede. Por që të bindi... Nuk kam ardhën që të bindi juve. Që të bindi prokurorinë, të ndimoni prokurorinë. Prokurorinë kemi ndimuar shumë, edhe faktikisht, nëse kemi paraqitur ne, i kemi paraqitur 27 dëshmitar, 18 prej tyre, nuk e kanë hapur kur gojë në njerë, s'ka thënë kur, si është e vërteta, por janë dëshmitar okular. Dhe kjo është e reja, i është zakonshme në këtë proces. E reja tjetër është që aktet e ekspertimeve që janë bërë, që me qëfar armësh janë bërë ato, në kanë dalë, kush të kujt kanë qenë ato armë, edhe cilit kanë qenë personat që kanë administruar ato e tjera me radhë, nuk janë ashtu ndonjëherë dhe ne i kemi quar. Ku kanë qenë ato akte ekspertimesh? Ato akte kanë qenë në duar të sigurt, ata tyre njerëzi që i kanë bërë, por që disa prej tyre dhe u ashdukën, por ata kishin kopjet e tjera. Nuk edhe ju arritë të imblini dhe t'ja qoni spakut, e keni bërë ju këtë punë, le të themi po, tani, ata që kanë... Këtë gjë ka të mirë, e di ku është e mira tani, dhe që e bën, do më thënë, e bën sistemin e drejtësisë, e ka futur në ca shina të mira, jo në pikpamjen e kuadrove njerëzor, se kuadrove njerëzor, këta që janë spakut sot, ta ishin dhe dje. Edhe
ata që ishin, domethënë, të pozicionuar ca me Saliun, ca me Ilirin, ca me Fatos Nanon, ata prapatje janë, s'pak i kemi ne ata. Okay, po problemi është, edhe një pyetje. Po jeta mbaroi, ta mbaroi këtë sesion. Po s'ka mbaruar pa mbaruar këtë se dëgjuat se çfarë do thoshë politika. Po jo se mos ka rënë politika. Jo, jo. Po e them, ka kemi gazetar kolegën e. Po nuk më nuk e ja politika fare. Kshu mbet filli, domethënë, kur futeni kshu ndryni. Kjo nuk është politike. Unë them, po të qenë pikpamja njerëzore, thash këta ishin, që janë. Por ka një të rejtë madhe, thashu, në reforma në drejtësi, në ndryshimet janë bërë kodit penal dhe kodit procedurës penale, e shfutur një nën 58 atje, që e ka bërë viktimën e krimit prokuror. Dhe viktima e krimit ka avokatin e vetë dhe atë punë që bën prokurori bën dhe viktima. Dhe në rast se prokurori pushon qeshtjen, viktima qon qeshtjen gjyqë, sot shkoj atje, dhe gjukata eshe detyruar të shkyrtoj ato që i qon avokati i viktimës, e ti thot prokurorit e ke pushuar ti, për e marun të pandehur, e vin gjyq, e t'ja vilogari për këpër e dënohet. Edhe nuk e pjot prokurorin fare, me ato që bën viktima. Që që duke qenë në këtë rol viktima, ne jemi shumë do vej gjeri në fund. Ju thatë që vetë a ishja është dëshmitar okulare në vrasjen e vlezërve të saj, apo jo? Po, po. Atëherë, shkëlqim Hakla, ky i pari që është vrarë, shkëlqim Mosgabo, është vrarë në afërsi të postës kufitare dhe nuk ka pasur dëshmitar. Kjo nuk mund të qenë dëshmitare. Tjetër, Halil Hakla është vrarë me minat telekomanduara në një vend që quhet Crnicë, që ka qenë vetëm autokolona e Haklave që ecin dhe kjo nuk ka qenë aty. Ylli Hakla është vrarë me sniper, këto janë hetimet tuaja, po këto jo këto. Dhe kjo nuk mund ta shikonte asoj që qëllonte me sniper. Kto nuk më surprizoi mua fare, Fatmir Hakla është vrarë natën. Juve merrni përsipër, ju merrni përsipër të bëni rolin e prokurorit. Bëni tjetër rol tani ose të avokatit. Bëni prokurorin. Bëni si avokat Berisha do ketë tjetër kjo nuk ka nevojë për juve. Kurse ju nuk të qëndron që ajo ka qenë dëshmitare okulare. E keqja më e madhe është se jeni deformuar. Disa analisti puna juaj realisht janë bashkëpunëtor në krim. Pse? Keni fshehur shumë krime. Unë i kam publikuar. Po i keni fshehur. Unë i kam publikuar i pari. Unë i kam publikuar i pari. Nuk flas për gjithë. Unë i kam publikuar i pari. Pjesa juaj ka fshehur. Me shumë kujdes ku flet. Me shumë kujdes ku flet. Është verifikimi ngjarjeve në cilat nga këto ngjarje që dihen publikisht tashmë në kaq shumë vite. Mund të ketë qenë dëshmitare Aisha Aklaj. Do ta thot Spaku edhe gjykata e posaçme kur japi atë verdiktin e vetë, do të thënë, kur të ngrihet akuza, do thuhet do ta dëgjoni dhe ju da lexoni kur të jepet, po sot nuk mund ta them. Nëse do të thotë, po ju keni shpresë që do të ngrihet një akuzë dhe që do ky proces do të shkojë deri në fund. Po jo kam, si po jo kam shpresë unë, po unë shpresë, nuk është problemi se kam shpresë unë, nuk është shpresa ime kjo gjë. Në rast se juve mendoni se ata, do të thënë, gjinjej, nuk janë atje në varr, po janë gjallë, atëre ju keni rregull, është detyra juaj. A janë gjallë ja ata? Ne duam që drejtësia. Ata nuk janë gjallë, kanë vdekur, do të thënë, kanë autor ata. E kushi vrau do të dalin, do të vijnë. Avokat, kjo nuk çalon. Ju po kushuar është vërtet kjo apo jo? Kjo histori. Kjo kam gabuar në histori, çalon në dy pika të vogla. E para është dyja para zgjedhjeve. Kjo është një mund ta kishit thritur atë nuk ka liçik më mbrapa mbas jetëve jo jo këto politizime dhe e dyta po merr peshë goditja e liderit opozitës po e normal këto dy janë problemet e kësaj çështje. Unë jam dakord që dy vrasit të shkojnë para drejtësisë. Në gratë siç e ke bajtur këtu çojën çik më lart. Dion, unë nuk jam për këto analiza, nuk them që është politike, nuk mund politizoj unë Spakun. Edhe hetimin, e Spakut, afatit që kanë ata procedurale se kur të thresin e din ata se ndërtojnë, do të ka një plan, edhe ne dim qa plan jetimor ndërtojnë, dhe po ndërtojnë plan jetimor e tot. Në data 18, dhe në datë 28, do pyës 4 kalzusit, do t'i pyës se zben, jo zgjedhje tjen e parlamentare tjera, se Spaku nuk është politik. Po ju keni bërë politik deri më sot, e keni futur në rrugën e degenerimit politik, edhe gjukatik, edhe prokurorinë, do një gjukë kështë përshdoj të vjetër. Edhe Spaku nuk jetë pak politik, mund të më jetë bile... Ma tjetër, ja të diskutojnë pak, avokat. Ferdinandi e kishte të kajo që këtu ka qenë Spaku dhe para 3 vjetër. Këtu e kishte, në më thënë të ka fati. Pse u bën 10 orë fjala vjen ose në janar dhe nuk u bën. Po në 10 orë u bë kallëzimi, po u them juve, merre shikoj, ke kallëzimin aty. Në 10 orë. Kallëzimi kanë kanë datë. Edhe ja pun. Ta shikosh. Kallëzimi është bërë 17 dhjetor. Po. E u regjistruan në janar. Atë çfarë? Si? Po them. Po të bëj më vazhdoj jetime, 3 muaj ka. Pse nuk e bë 2020-ën ja fiskotu? Kush? Një 2019. Po se s'kishte ardhur, nuk ishte ardhur akoma Aisha, edhe u sishte akoma avokat.
Si ishe avokat akoma. Nuk keni qenë ju avokat. Nuk isha. Okay, edhe un, kur mora dosjet në tropoja, edhe i studiova ato dosje, ishin me qindra faqe. Ishin me qindra faqe, vetëm ti lexonja kush esh, domethënë koleg. E di se çdo thot të lexosh të marrësh 4 dozë edhe një pyetje kam të fundit. Për sa mundi ti bësh gati? Nuk i bën dot. Kam edhe një pyetje të fundit. Ka ndikuar momenti që zoti Berisha është pallur non grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga Departamenti i Shtetit për të nisur përsëri edhe një herë betejën për të gjetur të drejtën nga familja Haklaj? Ka ndikuar kjo gjë? Për familjen Haklaj, për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Sali Berisha ka qenë non grata qysh në 2 prillit 1991. Dakor, po a ka ndikuar proces për të rikthyer? Po kjo kemi lënë. A mos ka qenë fillim? Po ka qenë fillim. Se e kanë domethënë bisedë, pavarësisht. Jo, ne nuk kemi ne apo se ju e dini se çfarë marrëveshje. Çfarë marrëveshje bëjmë ne kur vemi në spa? Çfarë marrëveshje bëjmë? Çfarë marrëveshje të batëm bashkë? Jo, ne unidën. Kështu që unë po diskutojmë politikisht, po po diskutojmë juridikisht çështjen. E por unë po them që ju juridikisht kish mund ta diskutoni, po jo me mua avokatin e viktimave, dhe që kam tjetër rol atje në proces, kam tjetër rol. Sekretet i mor nuk do të nxjerrim atje. Avokati është në pozitë të vështirë. Jo, jo, jam pozitë vështirë, jam pozitë normale unë, po problemi është një çakça për të. Pozitë vështirë. Edhe me ju. Pozitë e vështirë për të qenë në tryezë. Jo, edhe me ju, edhe me ju kshu e bëm. E qartë, e qartë, e qartë. Se edhe një herë tjetër herdha që fola për një kallëzim tjetër penal, pikërisht tek juve, dhe ju më votë mua përballë Genc Gjokutaj, avokatin e lirë metës edhe të atia, pas liqi. E qa të prisë po me që të poshë, në rëndinja e avokatit këtyre. Ju në përbëshë të degeneron një përbal me njërës. Edhe degeneron debatin atë shkallë ke ti si profesionist vjen zorë të rishë pasaj me në atë të kryes. Po ju jeni përbal me njërës gjithmonë në shumë studio televizive, gjithsesi, unë të falenderoj për informacionin që na dhe. Shkojmë pak në publicitet edhe kthehemi pastaj për t'ju rikthyer ngjarjeve. Kemi shumë çka për të sjell, mbase edhe për të diskutuar, qoftë edhe pritshmërinë që mund të krijojë në publik kjo ngjarje apo kjo dosje që tashmë është marrë në duart e SPAK-ut, ndikimin që mund të ketë dhe mënyrën si mund të interpretohet në këtë periudhë që është le të themi mesi i fushatës elektorale dhe shumë detaje të tjera. Pas pak.
detaje nga ngjarjet ku le të themi është përfshirë familja Aklaj, histori nga 97-ta e mëtej, ngjarje të cilat përveç se tregojnë një pjesë të rëndësishme të tranzicionit në Shqipëri, tregojnë mënyrën se si funksiononte politika, si ishin konfliktet politike dhe jo vetëm në atë kohë, dhe në një farë mënyrë si ishte e ndërtuar edhe e ndarë tropoja. Zoti Aklaj, si e ke parë marrjen nga Spaku, dëshminë e Aisha Aklajt, edhe faktin që ka një dosje të re, një procedim nga e para, një kallëzim nga e para nga familja Aklaj për ngjarjet që kanë ndodhur në familjen e tyre dhe për vrasjet që janë bërë në familjen e tyre. Së pari, faleminderit për ftesën. Së dyti, po t'i kthej përgjigje pyetjes tuaj. Zonja Aklaj ka bërë një dëshmi gjatë, ka kaluar sigurisht një kohë gjatë. Avokati foli për atë sa flitet. Varet çfarë dëshmish konkrete e çfarë provash konkrete kanë Spark, që është jashtë në hetim. Ne s'kemi çfarë të flasim më shumë për detajet se çfarë ka ndodhur në Spak. Detajet jo, po ama çdo kush mund ta shikojë në një këndvështrim, dikush mund ta shikojë me shpresë që më në fund kjo ngjarje do zbardhet, dikush mund ta shohë me skepticizëm dhe me pikpyetje sa gjasa ka tani, që të zbardhet pas kaq shumë vitesh një ngjarje që mund të mos ketë më mundësi për të siguruar prova. Tani viti 1997, gjerë në vitin 2002-2003, kanë qenë vitet fështira për tërpojnë. E për shkak të pozicionit saj, geostrategjik, sepse erdhe dhe lufta në Kosovë, sigurisht që tropoja është në rrugë natyrshëm në kryeqytet i luftës për shlimin e Kosovës, në kryeqytet i mikpiqës të shpërngulure nga operacioni patkoj i Milosheviçit në Kosovë, dhe u bë pjesë e kësaj lufte. Pra, është kryeqytet i luftës, mikpiqës dhe i paqës. E sigurisht do të kishte ndikimin e vetë në këtë situatë të krijuar tashmë të re në Malsinë e Gjakovës. Malsia Gjakovës, prej mes është më shumë se 2 shekuj, ka qenë kryefjalë dhe kallëzues i historisë kombëtare shqiptare. Që nga kryengritjet e Tanzimatit, lidhja shqiptare e Prizrenit, e gjerje në historinë e re të luftës së shpërshlimit të Kosovës. Vim në 97-ën. Po pra, vim në 97-ën. Vim në 97-ën. Aty u gatua shtetja për thyrjen e kufirit Shqipëri-Kosovë, që ndodhi për herë të parë pas 100 vitesh në betejën e Kosharës. Brigada 138 Agim Ramadani, që operonte në komandën e Rafshit Dukagjinit, komandanti ishte kalori i Lirisë Dardane Ramush Haradinaj, për herë të parë u thyë kufiri nga Agim Ramadani dhe Sali Çekaj. Dhe sot ne kemi një kufi të ri, Traun. Në rastet e Kosharës u nënshkrua historia e lavdishme e re e kombit shqiptar. Lufta vullnetare e shqiptarëve nga gjitha trujet etnike të kombit shqiptar theu përfundimisht mitin e ushtrive slave. Që nga Jugoslavia, qërë në Rusi e në Ukrainë. Çfarë roli kishin Aklajt në këtë histori? Aklajt në këtë histori kishin rolin siç kishin edhe çdo shtëpi e Malsisë së Gjakovës. Mbështetje e fuqishme për ushtrinë çlirimtare e cila realizoi misionin apo endrën 600 vjeçare të popullit Kosovës apo Dardanisë antike, çlirimin e saj. E sigurisht, atëherë edhe shteti shqiptar i doli situata jashtë kontrollit të asaj kohe. Kemi deklaratat njëra pas tjetrës të ish-kryeministit Fatos Nano, të kryeministit Ilir Meta, gjerë pastaj në vitin 1999, kur përfundimisht u çlirua Kosova. Tani kemi një serë ngjarjesh të rënda që kanë ndikim e kanë mbajtur peng paqen sociale në Tropoj dhe në gjithë Shqipërinë. Studiues shumë të kanë qenë në kohën në Tropoj dhe kanë quajtur mrekulli e Zotit. Në qofë se do një takoni me Perëndinë e Skilit, shkoni ku takohet Drini me Valbonën. Dhe në fakt, aty ka ndodhur tragjeditë e Skilit. Fantazia kriminale ka kaluar për të ishtë dole limiti apo imaginatë njërzore. Pra ka qenë për tej fantazisë Zhul Vërnjane. Janë 200 vare. Gjemësht të Tropojës, të moshave relativisht nga 20 gjerë në 25 gjerë. Kjo është kostoja që ka paguar fatura që ka paguar Malsia e Gjakovës për shkak të historisë saj të dritshme, të lavdishme, sepse gjithë regjimet kanë qenë
të kundërshti apo armike me Malsinë Gjakov, që nga Enver Hoxha, i cili e pagëzoi me një emër Slav Tropoj, e gjeri në ditët e sotme. Pra është përdorur një strategji për goditën e identitetit, sepse edhe Akademia Serbe e pranon që rrenjët me të thella të shqiptarizmit janë pikrisht në Malsinë e Gjakovës. Mirë, vim pak në kontekstin e gjarjeve. Oktapodi vrastar në Tropoj. Kush? Oktapodi vrastar i 200 vrasjeve në Tropoj është situata me fështirë që është krijuar për disa vite. Që nga 97 dhe 2005. Unë, si kryetar i Partisë Demokratike të Tropojës, i kësaj kohë të vështirë, por edhe si deputet i Kuvendit të Shqipërisë, përfaqësuesi i Malsinë Gjakovës, i kam denoncuar disa herë, sa herë ka ardhur prokurori i përgjithshëm të Parlamentit e Shqipërisë, apo kryetari i Shërbimit Informativ të Shtetit Shqiptar, unë kam folur në Parlamentin e Shqipërisë, hapi Google-in, shifi. Keni folur në ç kontekst? Kam kërkuar që organet ligjzbatuese të Shtetit Shqiptar të ndriçojnë vrasjet në Tropoj. Dhe për shembull kemi paradoksin më të madh. Është hetuar vrasja e deputetit Azemajtar. Ka tre vendime të tre shkallëve. Ka vendim gjyqësor për vrasje për hakmarrje. Kryetarët e Këshillit të Lartë Drejtësisë kanë qenë presidentët njëri pas tjetrit dhe e kanë dërguar zotin Hajdari për kontributin politik që ka patur për Partinë Demokratike. A ka një paradoks tani që kryetari i Këshillit të Lartë Drejtësisë, që është president, nuk mban qendrim ndaj një gjykate? Sigurisht që ka paradoks. E atëherë pse kemi ardhur gjithë këtu? Sepse drejtuesit e Shtetit Shqiptar kanë ushqyer vetë gjyqësinë. Prandaj sot, ku ne po flasim, shpresojmë e besojmë. Pra jemi besim madh e shpresë plot. Që spaku... Që vetgjysia e frymzuar nga shteti në vite, më në fund, do të thënë ti vjet ka paku dhe të quen dosje të mbyllura, të zbardhura, të kuptuara me... Jo të mbyllura, të zbardhura nëse mundet të zbardhura. Po, të zbardhura. Sepse onë vetë kam qenë objekt i disa atentateve. Ta një zonja Shehu, sot ku po flasim, varet e hakle janë dhunuar dy herë brenda një harku kohor një muaj. Si e shpjegoni ju këtë? Po si e shpjegoni ju, po ju pisoni ju tani. Si e shpjegoni ju që është dhunuar dhe varri gazetarës shot hakle? Ç'lidhje ka ajo me ngjarjet? Përveç faktit që ka rënë viktim e aktit terrorist të pashembull në Pallatin e Deputetit Azgan Haklaj, ku janë vënë në pikpyetje jetët e 20 familjeve. Ka flituar foshnja nga kati 5 në të tretin në mënyrë diagonale. Kryeministri ka qenë zoti Ilir Meta. Kur ditlinja gjallit tim do të kthehet në një tragjedi. Si e shpikon faktin? Kjo është një ngjarje e cilit vit? Kjo është një ngjarje e 31 tetorit të vitit 2001. Edhe kjo ngjarje nuk është zbardhur? Kjo ngjarje nuk është zbardhur. Tani si e shef faktin që unë jam arrestuar në këtë pallat që është vendosur mina, në mënyrën më brutale, më banditeske, me pjestar të trupes arrestuese që nuk ka qenë pjesë e strukturave shtetërore. Dhe më janë shkurur thojtë, jam djegur me cigare nga Tropoja në Tiranë, në 300 metra, me një mal akuzash, sepse unë kam qenë qendër dëmendjes, sa herë ka dashur qefi medjes pranë qeverisë kohës, më kanë quajtur banditi i Hakleje, sa herë ka dashur qefi, më kanë quajtur banditi i Berishës. Prandaj unë jam sot tu për të thënë të vërtetën troç, sepse vetëm e vërteta të bën të lirë. Cila është e vërteta sipas jush? E vërteta është se ka qenë një goditje, goditje e madhe mbi Malsinë e Gjakovës për shkak të historisë, dhe ka qenë një goditje mbi familjen Haklaj. Pse pikërisht mbi familjen Haklaj? Ta shpjegoj. Çfarë bënte familjen Haklaj kaq protagoniste në... Vetëm, ka qenë protagonista ajo. Tropojani janë aty, Malsia Gjakovës është aty, Rafshi Dukagjiri është aty, dhe shqiptarët janë aty. Tani të flasim pak kush është familja Haklaj. Se familja Haklaj nuk është as Azgani, as Aisha, as djemtë e Haklaj. Familja Haklaj është shumë e madhe. Është shumë e gjerë. Në atë kohë ku janë varruar, ku janë, më falni, ku janë dhunuar varrezat, është një histori e madhe. Stërgjyshi im Shpend Zeqir Haklaj ka qenë njëri nga drejtuesit e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Komandanti i formacioneve luftarake të Gashit në lidhjen shqiptare të Prizrenit, i dekoruar me medaljen e trimërisë. Gjyshim i Bie Shpendi ka qenë
një nga pjesëmarrësit në kuvendin e verave të luks, në kryeministrin e vitit 1910, që është revolucioni i parë i shqiptarëve kundër gjendturqëve. Edhe gjyshi i Fatmirit, Jusuf Grashaklaj, bashkë me bishin gjyshin tim, kanë qenë në kuvendin e Shkupit, ku Hasan Prishtina ka shpalosur platformën me 14 pika. Politikisht, Mon Arif Haklaj. Prit, Mon Arif Haklaj. Mon Arif Haklaj, dëshmor i Adheut. E qartë. Ran në përpjekje me John Durqit, kundër forcave të Xhevit Pashës. Rustem Sadri Haklaj, dëshmor i Adheut, ran në vitin 1937. Prit, të shpjegoj. 1937, kundër forcave të Ethem Totos në Gjirokastër. E qartë. Është firmosur nga Sali Berisha, dëshmor i Adheut. E qartë. Vet Xhaxhaj i Berishës, Zeqira Lili, dhe Jusuf Groshi, gjyshi i Fatmirit, kanë qenë miq të ngushtë. Megjithatë, zoti Berisha, në atë që ne dëgjuam që ishte, le të themi, një intervistë, një prononcim i tij, një versioni i tij për ngjarjet dhënë për Blendi Fevziun në 2020-ën, thotë ishin një band e rrezikshme terroriste. Dhe ka fjalën për le të themi djemtë e familjes Haklaj në periudhën nga 97-a e këtej. Zonja Shevo, edhe unë jam këtu. Kam patur një mal me akuza. Edhe të fabrikuara nga shteti, kryeministri i cilit i qeverisë ishte Ilir Meta. Krim banda shtarmbatosura, turma shtarmbatosura, kryengritje për përmbysjen e pushtetit popullor me dhunë, siç i fabrikon të rëndom, sepse ne për 32 vite ne kemi patur vërtet një republikë parlamentare dhe e kemi mundur, e kemi rrëzuar diktaturën për ngërmandat e saj, ne kemi ndërtuar neodiktaturën dhe kemi patur një qeveri në 97-ën, që ka ushtruar presion mbi drejtësinë. Kur ka filluar konflikti me familjen Hoxhaj, në 97-ën, ne pam pak versionin e Zylfie Haklaj dhënë për mediat për mënyrën si ka nisur ky konflikt, edhe si si janë zhvilluar më pas ngjarjet, për plasjet e para dhe më pas gjithë ngjarjet e tjera që janë komplikuar edhe me ndërhyrjet e politikës sipas Zylfie Haklaj. Ju ku keni qenë? Unë në Tropoj kam qenë. Keni qenë në Tropoj. A keni qenë ju pjesë e Partisë Demokratike apo pjesë e Partisë Socialiste? Unë kam qenë pjesë e Partisë Demokratike. Që në fillimit e saj, 92-93, dhe Shkëlqim Haklaj ka qenë antar i Partisë Demokratike. Si çdo familje, ka disa kanë qenë mbështetës të Partisë Socialiste, disa kanë qenë mbështetës të Partisë Demokratike. Do të thënë nuk ishte konflikt mes familjes që disa ishin me Partisë Socialiste, me Fatos Nano, jo, disa tjerë me Partinë Demokratike, me zotin Berisha, pavarësisht se në atë kohë konflikti, le të themi, ndasia politike ishte shumë e theksuar. Nuk kishte ju probleme të tilla. Ndasia politike është edhe sot shumë e theksuar. Po flasim për atë kohë. Po flasim për mbas 97-s, kur u përmbys sistemi edhe kur disa u armatosën e disa të tjerë ishin në pozicione të tjera. Si zhvilloheshin në familjen Haklaj këtë ngjarje? Ju do të kishit nisë emisionin sot me dhunimin e varrezave. Zonj, beteja për varrezat është akti më i shëmtuar, më i pashembull në histori. Varrezat i dhunojnë vetëm slavët, serbët, maqedonësit dhe grekët. E qartë, po ne nuk e dim kush i ka dhunuar ato varreza. Si, nuk e dim. Ti denoncove fenomenin. Po fenomeni ka dalë në lajme, po ne ngjarja është zbardhja e dosjes. Si, zbardhja e dosjes. Zbardhja e dosjes, edhe dëshmia e isha Haklajt. Janë dhunuar disa herë varret. Pra ndaj thash, aty nuk është vetëm një varri dhunuar. E qartë. Është dhunuar krejt kodra e Hakleve, ku e përbërë betejat legendare me pushtus të shumët. E qartë. Qëpëse në qëpëse dhunuar një varë aty, këshime me varrin aty është një tjetër, është të gjysh, këtër gjysh. Kishte konflikt në familjen Haklaj që disa ishën me pëson, disa me pëdon? S'ke një pasë konflikt. Asë njerë. Unë jam votuar në Burg nga prangat e Ilir Metës, kam dalë deputet dhe kam fituar në mënyrë masive. Pra, Po ju ishit antari një partie ku që drejtohej nga zoti Berisha në një kohë që pjesa tjetër e familjes ishte në konflikt me zotin Berisha. Unë isha antar i një familje. Si e menaxhoni këtë konflikt me familjen? Unë isha antar i një familje si drejtohej nga zoti Berisha, sepse unë në shpirt jam i gjallë, në etnogjenez jam i gjallë, fola për patriotizmin e gjyshit tim dhe babai i nënës ishte një patriot shumë i madh që ka marrë pjesë edhe zotëria, Bina Kaka i Llogarit. Ne prit të shpjegoj. Ne nuk jemi këtu për historinë e familjes tuaj, ne duam të kuptojmë ngjarjet. Am thënë pse je? Pse ishe aty? Jo, unë dua të di. Vllajna nënës tuaj ishte dënuar, ishte armik i betuar i Partisë Punës së Drejtë Hoxhës. Po vllajna nënës tuaj nuk është protagonist në këtë ngjarje dhe nuk na bën të kuptojmë. Sigurisht po që nuk është protagonist, por ju më bëni pyetje. Si pozicionohet familja Haklaj? Ju më bëni pyetje. Në 97-ën jam atë gjë deri në fund.
pyetje pra, po ti thej përgjigje, po mos ma tjetërson mendimin se. Mos se përgjigje duke u kthyer pesë breza mbrapa. Ishte kthyer pesë breza mbrapa. Thash, un jam nismetar i Lëvizjes Demokratike në Tropoj 100 ditët e para, ditët e para. Dhe Shkëlqim Haglaj, që është bashkëmoshatar im, ka qenë në klasë me mua në shkollat e të vjeçarët, pastaj më ndar në mesmen, në të lartën, kështu që zotëria është antar i Partisë Demokratike. Më të lutem, nëse mundesh të ma shpjegosh shkurtimisht, në vitin 97, sipas Zulfie Haklaj, siç e lexuam pak përpara, mund të marrë vendosje edhe një herë regjia në vëmendje kur nisi konflikti me protestën që do të bënte Partia Demokratike në Tropoj. Ju ku keni qenë? Në biting në Tropoj, kam qenë kryetari kom kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike. Dhe ju bët një miting 97. Dhe ju bët një miting të drejtuar nga Haki Hoxha, apo jo? Jo, jo. Jo, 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 shiko. Sotëria duhet ta ketë drejtuar. Pas ngjarjeve. Lërta thoj se ka qenë atje. Në mes të drejtuesve të mitingut ka qenë dhe Haki Hoxha që nuk priti përgjigjen e ministrisë së brendshme, siç në atë kohë. Po ti nëse më ke thirrë mua të të bësh, ti do të bësh në këtë ngjarje. Ti duhet dish më shumë, po ti si mbani mend? Janë 20 sa vite dhe si mbani mend? Më pyetit ku isha dhe ç'i pozicion kisha. Dakor? Po. Po pra, dhe un thash, isha në metik. Kishit kontakt për shkak me Fatmir Haklajn që tha mos e bëni protestën, prisni ministrinë e brendshme etj etj. Domethënë si ishit ai që ka bërë kërkesën është i vdekur. Ishte sekretari i Partisë Demokratike të Tropojës, Hasan Ponari. Dhe unë nuk di çfarë marrëdhënie ka patur, apo çfarë komunikimi ka patur. Rëndësishme është që ne kemi bërë një miting. Edhe Fatmir vetë ka qenë që të ndërohet deputeti Azem Hajdari, sepse ishte plagosur në Parlamentin e Shqipërisë. Po pse po e pengonte Fatmir Haklaj këtë protestë si, atko? Si, pengonte? Pse pengoi zhvillimin e kësaj proteste? Nuk isha thashun tek pjesa që e pengoi Fatmirin apo se pengoi Fatmirin. Aty ajo flet me emra konkret dhe emrat konkret i përgjigjen akuzës që ka bërë zonja. Zonja Haglaj. Dakor, dakor. Shiko, ka një gjë, ka një gjë, Jonida. I ke ndihur gjëra nga afër, na ke ke publikuar edhe disa dokumenta. Po, jo, kam shkruar një herë për vrasjen e Ylli Haklajt. Domethënë jam gjendur në Tropoj pas ngjarjeve në komisariatin e Tropojës, po doja të sqaroja pak se në 97-ën, pas ngjarjeve të 97-s, Fatmiri ishte shefi i komisariatit të Tropojës. Pra pas atyre ngjarjeve apo jo aska, në mos gaboj. Po. Pra, domethënë kjo është në atë kohë muaj është gjendur, domethënë mënyra për të pasur domethënë një komisariat. Unë jam gjendur në Tropoj në 28 nëntor të vitit 2000, ngjarjet e komisariatit dhe në 3 dhjetor është vrar Ylli Haklaj. Po. Jam gjendur duke bërë një reportazh, domethënë duke pyetur personat që kanë qenë dëshmitarë atyre ngjarjeve, sigurisht në komisariatin e Tropojës. Në atë kohë në Tropoj kanë qenë edhe forcat speciale, forcat RNEA. Si e kam marr vesh, domethënë sepse kam qenë ndoshta njeriu që e mori vesh më përpara të tjerëve rastësisht. Po patjetër. Ishte fare rastësi. Hoteli ku unë rria, domethënë dëgjova që pronari tha është vrarë Ylli Haklaj. Ma kapi veshi, dhe më thënë, dhe nëzitoj pas ti, Ylli Haklaj vinde me një mjet, pra nga ndërtesa, dhe më thënë, shpia e vetë ku ishte ekzekutuar, drejt spitalit Tropojës. Dhe kam shkuar, kam raportuar për radion në atë kohë në media në cilën punoja, kam raportuar lajmin e vrasjes Ylli Haklaj. Kështu, dhe më thënë, u lidha unë pastaj dhe me ngjarjet e tjera të Tropojës, që ja kështë ndodhë më përpara. Arritë ta kuptoj e vrasjen e Ylli Haklajt me që qëndrove aty, arritë ta kuptoj e dinamikën edhe mënyrën se si ngjarjet ishin zhvilluar? E kemi parasysh, dhe më thënë, që shtëpia Haklajve ka qenë në vëzhgim nga ata që kanë pas interes për t'i ekzekutuar, ta dje. Dhe në mos gaboj më përpara në 13 shtator 2000, është bërë një tentativë për të vrarë vëllezrit Haklaj, Amdiun dhe Yllin. Me sa di, atentati ka dështuar për shkak se ata ishin jo të mirë informuar, ishin shumë të kujdesshëm në lëvizjet e tyre. Ylli Haklaj, pra në 3 dhjetor të vitit 2000, është vrarë sa po ka dalë. Do me thonë, nuk dilte shpesh, ishte shumë i kujdesshëm në dalje, fati ti, do me thonë, dhe sigurisht, dhe palat që ishte interesuar për ta ekzekutuar, ishte non-stop, shteti nuk e di ku ishte. Më thënë, se Zoti Berisha tha i ka vra shteti. Po. Tani, se di, do më thënë, shteti nuk e di ku ishte, sepse ajo vrasje ishte shumë e çuditshme,
nga i distancë shumë e largët, edhe njëherë ishte me sniper, kjo është e verifikuar, dhe më thonë, është dënë dhe gjitha, dhe më thonë, gjitha raportimet që kanë bërë kolegët anë gazetarë, sigurisht edhe unë, sepse ashtu ishte me të vërtet. E kuptoj, tani, po, e në shkaluat, 2008, e në shkaluat 26 shtatorin e vitit 2000, e 28 nëntorin e vitit 2000. Unë jam kryetari Partisë Demokratike të Turbojës, jetë takuar disa herë me mua. Pa tjetër. Edhe atë herë. Pa tjetër. Dhe unë jam marrë në akuzë, akuzat fabrikuar nga qeveria shqiptare, konkretisht nga Zoti Ilir Meta, për shkak të dështimit të mitingut të ti me datën 26 shtator të vitit 2000, që ishin zgjedhjet lokale, ku i dizertoi krejt garda Republikës, krejt zinxhiri komandues i gardës, i policisë dhe krejt faji ra mbi mua. Asgan. E keni kemi parë. Po më këto janë akuzat politike. Tu do të ishte dhe Arton Hoxha dhe Poli Hoxha, bashkë me ty si njohësh mirë të kjo e çesën për vojë. Njëri është pa qef, tjetri është jashtë Tiranës. Po tan ta shpjegoj pra se janë as kanë. Janë as do njëri ju mendoni që edhe mungesat janë të çelëshme për vendin e tyre. Jo, janë as kanë. Janë as kanë as kaluar sepse unë do të tregoj një gjë që sot ndi mirë se kam qenë aty. Nuk është se i mori me radhë gjithë anë. Jo, me çfarë? Po, po, dakor. Luan, në 2008 në Mosgaboj, në 22 gusht, ju keni publikuar një shkrim që mban emrin tuaj, pavarësisht se duhet këtë po është në gazetën Albania. E guximshme. Në gazetën Albania, raporti sekret i Shishit për grupet e Fatmir Haklajt dhe të Hakim Hoxhës. Po, është e vërtetë. Çfarë përmbanin këto dokumente? Unë kam shkrimin asaj kohe, po dua të më shpjegosh ti çfarë thotë shërbimi informativ shtetror për ty nga njerëzit që ishin. Asgani tha një fjalë, domethënë që nga dhunojnë varet ta. Do më thonë, e ngritit si pyetje mendojë, sepse ne nuk kemi informacion se kush e ka kryer atë akt, që është vandal, do më thonë, dhe i pa precedent, të dhunosh një varë. Tani, po ti referohesh informacionit, shërbimi informativ, kombëtar, që më pas... I asaj kohë. I asaj kohë. I jepte kryeministrit Majko dhe presidentit Midani, ishte interesant fakti që ata përshkruanin me detaje të gjitha ngjarjet që kishin ndodhur deri në vitin 99, ai ki parasysh është raporti që përfshinte atë periudhë. Që do thotë Shishi kishte informacion. Patjetër që kishte. Edhe për sepse për derisa Haklajt edhe për Hoxhajt. Patjetër i ndanën dy grupe, domethënë, sigurisht kështu e përshkruan dhe versionin e nisjes konfliktit për një konflikt banal, dhe pastaj përshkruan gjithë serialin e vrasjeve që kanë ndodhur. Shërbimi informativ ne na duket e çuditshme, sa do i dobët jetë, ata ishin njerëz që kishin informacion dhe sigurisht kishin dhe njerëz të cilët punonin për ta, që ishin të pa identifikuar. Përveç oficerve legal, ose inspektori legal që ka shërbimi informativ, bletët punëtore mblitin informacion dhe mua më ka bërë përshtypje. Çfarë thoshin për Haklajt? Çfarë thoshte Shishi për Haklajt? Cilat ishin, le të themi, i gruponte implikimet e Haklajve. Shiko, të dyja palët i implikonte. Me radhë. Do me thonë. Shishi e implikonte Haklajt në atë kohë me çfarë, për çfarë? Realisht, do me thonë, i implikonte për faktin që ishin njerëz që e nisën konfliktin. Dhe thoshte, e nisi si konflikt, pavarësisht se konflikti ishte banal. Pastaj, nuk jepet, mua më bën çudi fakti që nuk jepen se ky konflikt banal u shfrytëzua për të ngritur pastaj në një tragjedi të vërtet. Edhe nisën për një shpull, për një konflikt banal, vrasjet në seri në të dy krahët. Pra i përshkruan me detaje të gjitha vrasjet, ju e keni shkrimin aty, domethënë, dhe shkrimi është citim nga ajo pjesë, domethënë, e raportit të shërbimit informativ për president dhe kryeminist. Shiko, ato janë ngjarje që të tërë ne i kemi raportuar. Si nisi, pse nisi, kush ishin aktorët e këtij konflikti dhe ku përfunduan. Dhe jep vrasjet me radhë, domethënë, dhe ku kanë ndodhur vrasjet dhe si kanë ndodhur vrasjet. Pra, ky shërbim informativ kishte një material, të paktën ai që na ranë në dorë, sa i mund të ishte më i detajuar për shërbimin informativ, por ky ishte një raport që i jepe drejtuesve më të lartë shtetit shqiptar, kryeministit dhe presidentit. Dhe prapse prap kishte detaje nga informacione, dhe më thënë top secret që për mua, dhe më thënë ishte habitshme se si mund t'jepshe, ose si mund dilte e informacion. Po, dërkohë dikush më shkruan që përnandim që babaja ja o Salit ka qënë punonjës si Shishit të kohës e Fatos Klosit. Tani, këtë nuk e dia, dhe nuk e kam ditur. Po, shumë vërtet. Nuk e kam ditur. Po,
Raporti shërbimit... Nuk e këti taj, ajo është sekret. Thot edhe sot gjë, do me thënë, në kontekstin. Identifikoheshin si njerëz me problematik me ligjin? Përveç përshkrimit konfliktit që kishin dy familjet me njëra tjetër. Ashtu i, do me thënë, i përshkruar. Kishte shërbim informativ asaj kohe, dyshime ose prova, apo dyshime që të dyja familjet, edhe Haklet, edhe Hoxhajt, ishin bashkëpunëtor me serbët apo agjentura, të cilat si akuza janë përdorur her pasere nga të dyja familjet për njëra tjetër? Pa tjetër, pa tjetër, dhe më thënë, të dyja i implikonte, dhe më thënë, si informator ose bashkëpunëtor të shërbimit Jugoslavë, e ish Jugoslavisë. Nuk e di se sa e filtruar, se ta bazuar, sa të filtruara ishin këto informacione, sepse që të thuash për një person. Po është një raport që i shkon të krerëve më të lartë të shtetit. Që do të thot, do me thënë, ne nuk kemi të bëjt tjetër përveç se ta besojmë si të vërtet. Që përveç se kjo situatë në Tropoj u shqizua politikisht, absolutisht, do me thënë, nga raporti shërbimit, del që edhe të tjerë të interesuar shërbimet rajonale, dhe më thënë, kanë qënë të interesuara që Tropoja ishte të mosishte më, si që ka qënë, dhe më thënë, ajo krain vitale për të mështetur me të gjitha forcat luftën. Po të vazhdojmë logjikën. Po të vazhdojmë logjikën e kësa historie, mund të themi dhe një një tjetër që në këtë periud, me fjallë që ka ndodhë shumica e këture njareve në Tropoj, ka qënë luftën në Kosovë. Dhe dy, si të tuash, zona në Shqipëri që kishin kufi toksor me konfliktin, ishte Tropoja dhe Kuksi, mësë shumëti. Por, peshën kryesore e mori Kuksi, edhe për shkak të infrastrukturës dhe të rrugëve që komunikonin drejt për drejt, edhe pse ishte një qytet dëmi masë, dhe lëviste, si të tuash, lëvizni trupat, lëvizni NATO, atyra, atyra, mësë shumëti në atë kra, dhe për shkak të këti konfliktit të madh që ndodhin Tropoj midis prasmërira dhe të ngjashme, pak a shumë mund të quhet, më thonjza, që Tropoja doli jashtë situatës asaj peshës që mund të kishte dhënë për ndihmën e luftës Kosovë. Sepse më së shumëti mangën, po ja thash, po e vazhdoj të njëtë në logikë, thash. Më së shumëti pra u shmangë kjo zonë, sepse kjo zonë nuk e bënde do të rolin. Pra, këto që situash transportonin armë, që fusnit trupa, e tjera tjera nuk e bënde do Tropoja. Tropoja ishte një qyteti marë pengë nga vrasje, nga e tjera tjera, nga dhuna që plasi pas saj për plasit male. Gjithësësi, kjo është tjetër argument. Argumenti i gjithësa historie ne duhet këshën bedur të historiat të denoncimi me i fjallë. Jo, mund të plëtsosh, mund të plëtsosh, kufiri ishte aty në qafë mërinës, tani kufiri është zhvendosur në Mitrovic, ato që ndodhen atërë në Tropoj, Malqin e Gjakovës, për ndodhen sot në Mitrovic. Pra, përgjirja shërbimve sekrete është... Absolut. është sak... është konstatim që shërbimi informative ka bërë, e ka raportuar. E ka shfrydzuar, dhe me të shërbimet sekrete serbe, e ka shfrydzuar konflikte, të retanat, të kërata, dhe i kanë zitur, i kanë stimuluar, i kanë mështetur që Tropojat mësjap dhe në fakt ajo e va kontributin. Të mosjep të do të ndimën e dur. Kam avokat Kujtim Cakranin që po në ndjek ndërkohë, ndërkohë që Gent Rumano do të më shpjegoj me njërë sa po të mbaroj me Cakranin, i cili na ka ndjekur deri tani edhe une dua një mendim të ti, të paktën për në këtë fazë ku kanë mbritur në gjarjet e hershme, duke njësë nga 97-ta, tani janë në dyert e spakut, si të duket Cakrani? Se pastaj gjithë pjesën ligjore mbi të cilat është mbështetur akuza që tha avokat Beqiri në pjesën e parë, do të na shpjegoj Rumano në studio me që s'ka mundësi bashkë jemi në distancë, në Skype. Atëre, përshëndetit e aty në studio. Dhe para një që kemi akutisht e nuk kemi edhe të akoma të këtë. Aktualisht, kjo është një kazim penal, ashtu që do individ dhe mund të bëjë kazim penal në spake qofë dhe në prokurori të zakonëme. Kjo është i kazim penal normal dhe normalisht ka patur të indicje, ka patur të indicje problematikën ose dinamikën e ngjarjeve që ka ndodhur në Tropoj midis familjeve, Haklaj edhe të tjerë. Tashmë kjo është një çështje e cila ka kaluar në politike dhe në momente që kalon politike dhe kur
më flet se bas mleti politik me çështje juridike, edhe të lishikusit nuk kuptojnë do të më pastaj ku fillon dhe ku mbarojnë vetimi apo vepra penale të presupozuara të kryera nga individet të cilët akuzohen me kallëzimin penal. Është i ndërtuar mirë, si pas teje, është kallëzimi penal, është i ndërtuar mirë me akuzën për terori, organizatë kriminale, terroriste, vrasje të cilësuara, tha zoti Beqiri pak për para, është i mbështetur mirë ligjërisht? Zoti Beqiri nuk është i besueshëm, përse zoti Beqiri ka konflikte politike dhe në momenti që ti je involvuar politikisht dhe ke inate personale dhe do të inate personale do t'i ndjerës me fatkeqinë e familjeve të cilët janë dëmtuar ose janë atmarë me njëra me tjetër ose kanë probleme, atëre kjo i kalon kaqe dhe të qeni të indeshëm si avokat edhe indeshëm në ligjin në gjitha. Por për familjen Haklaj i besueshëm, do me thënë në këtë kontekst për Haklajt është një njëri i besueshëm për sa ko kanë një mënyrë se si i shojnë gjarjet edhe personajet. Jo, jo, unë po klasë një fatë që unë kazimi penal nuk e kam parë, përse nuk e kam përfiluar unë dhe nuk e di. Por problemi që ndronë që, fakti që Zoti Beqiri është një person i cili është politik, është një person për shqinë politik dhe akmarja dhe berisofobia ti nuk e lejo, nuk e alje pra të kristalizimi në mëndje që a i të mbroj një familje të cila është pa kristi dhe në vjeshtë në peqë dhe kjo është ajo që Zoti Beqiri nuk është besuar. Nëse do ishte në një moment tjetër, sepse pikërisht kjo kështë e hape tani që jemi në pragë kushtate dhe kërkohet mund të dëmtoj koha në të cilën mere në pyetje personat, koha kur regjistrojnë përqendimin. Mbi të gjitha është avokat. Mbi të gjitha është avokat, thot Rumano. Qiko, da, problemi që ndronë që, atë tash një, që Zoti Beqiri është një individ që ka konflikt interesi dhe ishtë tash, përfiton nga problem, nga do të përfitoj nga hapmarja, nga kjo që është për të hapmarë a i vetë ndaj politikisht ndaj personat të cilët a i kalzon. Pra ndaj sashtë, duhet të jemi shumë të kujdeshë kërë dërqoj ka ti të nalë, mos të bemi, mos të bemi, të bemi, të arsojmi, të se duhet të hapmeremi ndaj një personi. Kjo është arë që duhet të temë. Fakti që është i kalzit penal dhe është gjithru një procedurit penal, nuk do shte që këtu ka vepër penale, të shte njërëzit duke parë që bedi kalzit penal, në ndonë sikur atyri për bërë hata e madhe. Problemi që ndonë që kalzit penal është drejt e gjithkur që me ndonë që një individ ka kryen një vepër penale, ose një grupë individ është ka kryen një vepër penale. Pra ndaj tem që nuk është të ndonjë të një hata e madhe që bërë një kazi penal. Mirë. Dhe mi shëndronë. Okej, në baroj argumentin. Më falj, se duhet që qështje të ndizit apo të mërët të pjetje në pushtat elektorale. Kjo është pjetja. Ju përgjish, i dajet me qëri ju përgjish kësaj pjetje, më digjome me mandje dhe tha, ne nuk parashikojmë kohën e spaku, spaku ka kohën e vetë, afatet e ti. Qa, ne një profesionit e ne shumisti dhe prost aku përve pranë. Tani, dhe të këtë të thejmë në të bëjë shembol, që sa ka zime penale, ta në spak që ta në 2 vjetë, a 3 vjetë dhe nuk i ta marë, nuk ka denjohë të marë të pjetë persona që ka kauzuar, janë në qindra. Problemi që ndrozje, kjo që është pje, është pikërnisht, është marë pikërnisht të kërkin e pushatës elektorale dhe në këtë moment betë absolutisht e fabë resursën me publikë. Mirë, okej. Së dojë të se. Ja, dëgjo pa kolegun të ndë Gent Rumano që kam në studio që me ndonë që nuk ka fare konflikt interesi, zoti Beqiri. Rumano, edhe të kemi në zekë, më dëgjo, sa krani. Zoti, si ka, Dani, si ka, unë nuk po anatemoj asë këllë, po klasë, po te. Zoti Beqiri është për bërë një kazus profesionist. E përton, tani problemi që ndonë të që. është kazus i mirë, do e thënë? Pushtetit, më falë. është kazus, në rrasë nuk e. Dhe me më vjetë në gjithë e Zoti Beqiri për të përsuar pushtetit. Tani duhet të ardhjene dhe Zoti Beqiri për të ardhjene. Tani,
Nuk mund të merrem ide, merrem shqiptarët, merrem avokatët të shqiptarët, budalëqet, shmëndurit që bërë zoti Beqiri, të se është gëni shtokovë, kime këtë duar të soshja. Avokat, o avokat, të lutem më dëgjoj pak me vëmendje, që të jemi të qartë se unë, nga që kam qenë këtu edhe në pjesën e parë të programit dhe nuk mund të shtrëmbërojmë faktet, sigurisht që ju mund bëni komentet tuaja mbi ato çfarë u than, po kallëzimin, më dëgjoj me vëmendje, nuk e ka bërë avokati, e kanë bërë familjarët. O, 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 nda pardimi penal, pardimi penal, është dhete i do kërë që me ndonë që ka dikush është dëmëtuar nga pardimi penal. Atere, pse, atere, ku që ndonë dhe ku mbështetet komente juaj që nësë duhet të meremi me kalzusin profesionist dhe me budaliqet, si që ta të zotë Beqiri? Jo, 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 ta ka zime, pa pun ta zime penale, ju mere një të tështë dëqyre medjave, e shumisë mere një të unë jam nga persona dhe dhe më shtetë me të që mere. Problemi që ndonë që, problemi që shtu, ta zime penale, nuk është akurin që pita një të në të ndërtojnë të abim. Registrojnë një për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 p
dhe tash mbyllet këtu, mund të vazhdojmë, mund të mbyllet nëse, mund të jetë ka kryes përfundimtare, pra ndaj them që këto pagimi penal është drejtë çdo kushti dhe bazohet në kodin e procedurës, çdo një pikë ka avokat. Thënë ndryshe, nuk ka ngjarje këtu thua që ne të bëjmë tryeza, sepse kallëzime penale mund të bëj kushdo dhe kjo nuk do të thotë që do të ketë një akuzë të ngritur nga SPAKU. Dhe me thënë, nuk ka asnjë të dhënë që të na bëjtë me ndojmë këtë gjë. Mirë. Të ketë një akuzë të mpretë, të ka një akuzë të mpretë, që të regjistruar për të dimit e, është regjistruar për të dimit e hëpqim. Dhe të cilë të zbërë kallëzime penale, atëre ne mund të diskutojmë juridikisht, si ka ndodhur, ka vetëm penale, ka kallëzime penale. E qartë, mirë, mos të bëjmë përsëritje, në rregull. Në rregull. Okej, në rregull, gjithsesi, më dëgjo dhe më ndiq, Rumano do të më ndihmoj bashkë me regjin për ta kuptuar pjesën procedurale dhe ligjore, para shkrimi ndjekjes penale, neni 66, 67, janë dhe disa pikat të tjera, cilat regjia do të mi vendosë të një në dispozicion, më dëgjo pak me vëmendje, Cakrani, që të kemi mundësi të kuptojmë, në me thënë se qëfar parashikohet për organizatat kriminale dhe terroriste, si shna tha edhe avokati, zoti Beqiri, që lethemi janë quajtur nga ata që kanë registruar këtë procedim penal dhe për qëfar i akuzojnë, lethemi, zotin Berisha, dhe 14 të tjerë, regjia lutem shumë të më njoftoni kur janë gati, që të kemë mundësi të zbërthejmë me Rumanon. Po jo, një sekundë, të lutem avokat, kam nevoj për një sinjalizim nga regjia nëse i kam gati që të kemë mundësi të shpjegoj. Okej, një sekundë, Rumano, sa regjia ti bëj gati, a ju që tha zoti Beqiri pak për para, si pozicionohet ligjërisht? I referohemi gjithmonë pyetjes që i drejtuam zotit Beqiri, se cilit ishin veprat që ishin parashtruar në kallëzimin penal. Për ti u referuan që janë është kallëzuar për vrasje, e kryer me paramendim, pra si pas nejnë 78, ose akte terroriste, sulme terroriste, vrasjet për shkak të cilësive të veçanta të viktimës, pra nejnë 79, paktën atë kuptuam, gjithashtu edhe së bashku me e kryer në formën e bandave të armatosura ose të organizatave kriminale. Pra, duhet i referohemi, këtu të shti hynë ligji procedurial dhe aji material. Fillimisht me paraqitjen e kallëzimit, pra që është paraqitur që në datën 14.12.2022, kjo, si që tha vetë zotit Beqiri, institucioni, pra SPAKU, ka për detyrim që brënda 15 ditësh, duhet të bëj verifikimin e kallëzimit të paraqitur. Pra, meret në shqyrtim para prak nga ana e prokurorit të caktuar të çështjes, i cili, mbasi ledzon kallëzimin dhe provat e paraqitura nga ana e kallëzuesit ose kallëzuesve, brënda 15 ditës, ose kthehen çështjen sepse nuk ka vepër penale, është parashkruar, ose fakti nuk përbën vepër penale, ose bën regjistrimin e
procedimit penal. Dhe ne jemi sot në fazën që kjo vepër penale është regjistruar. Ne jemi në fazën, ne jemi në fazën që përsa i përket afateve ligjore, afati për ta shqyrtuar kallëzimin e paraqitur është 15 ditë. Nëse brenda këtij afati nga ana e prokurorisë nuk konstatohet që ka element të veprës penale, apo nuk ka vepër penale, apo është parashkruar kjo, prokuroria kalon në bën mos fillimin e procedimit penal. Duke qenë se brenda këtij afati nuk është bërë ky veprim procedural, pra mos fillimi i procedimit penal, prezumojmë faktin që procedimi penal është regjistruar. Pra do të hecim me prezumimin që ky procedim penal është regjistruar. Tashti, për çfarë është regjistruar? Pa diskutim që nga fakti penal i referuar nga ana e kallëzuesit, domosdoshmërisht prokuroria bën verifikimin e faktit penal dhe e përcakton dhe veprën penale për cilën është paraqitur fakti penal, jo kallëzimi. Që do të thotë që unë mund të bëj kallëzimin për një vepër penale tjetër dhe nga ana prokurorisë mbasi verifikohen të gjitha faktet, rrethanat dhe deklarimet apo parashtrimet që janë bërë në kallëzimin penal, mund ta regjistroj për një vepër penale tjetër. E cila ne nuk kemi akoma në këtë fazë, ne nuk e dim si po e regjistron prokuroria. Një moment, sepse... Në qëfar fazë e jemi ne tani? Ja, t'ju a themë në, të mështë. Po t'i referohemi nenit 78 dhe 79, që janë dy veprat e vepme, dy nenet përkatëse, që mund të paraqitet kallëzim nga ato që tha Zoti Beqiri, së bashku dhe me nenin 28, që ka të bëjmë me bandën armatosur dhe organizatat kriminale, pra si shpretendohet që mund t'jetë kryer vepra penale në atë moment. Prokuroria do të konstatonte që si pas nenit 66 të kodit penal, pra flasim gjithmonë për kodin penal në vitin 1000, që ka qenë në fuqi në vitin 1998 dhe vitin 2000, që jam kryer gjitha këto ngjarjet për cilat u referuar nga ana e Zotit. Okej, e kemi 69-ën... 66-ën në Mosgaba. 66-a dhe 67-a. 66-a, 67-a. Ja ku thot, mos parashkrimi ndjekjes penale, nuk i nështrohet parashkrimit ndjekjes penale, krimet e luftës dhe ato kundër njerëzimit. Neni 66 thot, nuk mund të bëhet ndjekje penale kur nga vepra, nga kryerja e veprës deri në çastin e marrjes së personit si të pandehur kanë kaluar 20 vjet për krimet që parashikojnë dënim jo më të ulës se 10 vjet burgim ose dënim tjetër më të rënd. Pra deri më të rëndin që parashikon vepra penale. Këtu hyn në lojë tash ligji favorizues. Cilat do ta kuptojmë ligjin favorizues? Ndiqesh penalisht me nenin ose me veprën penale që është kryer në atë kohë, por normalisht dënohesh me atë që është në fuqi në këtë kohë. Pra ajo që ka dënimin më të përshtatshëm për sa i përket personit që ka kryer veprën penale. Po t'i referohemi neni 66 që është sot në fuqi, e ka parashkrimin si pas pikës A, nuk e ka 20 vjetë, për e ka 20 vjetë, pra kemi një ashpërsim. Dhe ligji favorizues do t'i referohet gjithmonë neni 66 që ka qenë në fuqi në kohën kur janë kryer veprat penale. Që jemi me 20 vjetë. Me 20 vjetë për krimet që parashikojnë dënim jo më të ulës e 10 vjetë burgim ose dënim tjetër më të rëndë. Dhe është brenda afatit, që do thotë kjo... Ka kaluar kjo afat, tashmë. Ka kaluar kjo afat, pra, do me të njemi 26 vjetë është bërë me datën 14/12/2022, çështjet penale që janë bërë në atë kohë, që kanë ndodhur, ngjarjet penale që kanë ndodhur në vitin 98 deri në vitin 2000, derisa kanë përfunduar të gjitha vrasjet për cilat është paraqitur kallëzim nga dhe u referuan nga Zoti Beqiri. Që do të thotë, ajo vepër penale për të cilën mund të hetojë sot prokuroria, pra prokuroria posaçme, është neni 74, krime kundër njerëzimit. Që do të thotë? Vetëm me krimet kundër njerëzimit mund të arrihet në këtë gjarje. 67, mos parashkrimi i krimeve kundër njerëzimit. Pra, krimet kundër njerëzimit, pra, jemi krimi në skllavëri. Për këtë, pra, vrasjet është e para. Të kryera, mos t'i përmendim këto të tjera, domethënë,
të kryera për motive politike, ideologjike, raciale, etnike, fetare, dënohen një më pak se 15 ose me burgim të përjetshëm a me vdekje. Por, me shumë rezerve themi edhe këtë, sepse duhet që të analizohet nga ana prokurorisë që a jemi përpara krimeve kundër njerëzimit, që nuk jemi përpara atyre, por jemi përpara vrasjeve të cilat kanë motive të tjera, ose motivet që jam e pramendim të hakmarrjes, gjakmarrjes, të cilat kanë një dispozit të posaçme në kodin penal, pra nuk është kjo që është krimet kundër njerëzimit, por e vetmja që mundet që të arsyetoj faktin se pse po hetohet nga ana e prokurorisë së posaçme mbas kaq vitesh, duke ju referuar dhe parashikimeve që bën Neni 66 sipas ligjit favorizues, atëre mund të jetë vetëm kjo. Fakti i dytë është që prokuroria posaçme merr përsipër për të zbuluar ngjarje të cilat mundojnë opinionin publik për një çerek shekulli, pra sepse nëse ne po flasim, ku e mbështet këtë? Ja, ma kuptoni. Ma kuptoni. Heton, sepse është një ngjarje shumë të rëndësishme, të cilat nëse ne flasim për 25 vite apo paraqitet një kallëzim penal mbas 25 vitesh apo 23 vitesh përsëri në prokurorinë e posaçme. Kjo edhe për shkak sepse besueshmëria është shumë e lartë tash këtij institucioni dhe në rastin se do të konkludoj që jemi përpara do të zbardhim ngjarjet. Pra, e rëndësishmja do të ishte që të zbardhim ngjarjet thotë institucioni, të japim opinionit publik të vërtetën se çfarë ka ndodhur dhe si ka ndodhur dhe në fund fare mbasi të zbulohen këto, pa diskutim që nuk do ketë të dënuar penalisht apo ligjërisht, por do ketë të dënuar moralisht, pra kush do të jesh persona që e kanë kryer këtë vepër penale, si e kanë kryer, në çfarë forme e kanë kryer. Kush janë autorët sepse me ligj. Dhe kush janë autorët, por që në bazë të 66, në bazë të 66. Mund të mos i dënojmë dot. Nuk dënohen dot. Në bazë të 66, sepse ky proces që sot ka nisur në SPAK mund t'i shërbej. Pra ne dham disa alternativa. E kuptoj, po me kaq sa mund të lexojmë ne. Po, mund të analizojmë në fund fundit, në fund fundit do të jetë institucioni ai që e ka shprehet. Mund të diskutojmë. Patjetër. Të më thuaj diçka lidhje me këtë apo ku doni ta kapni argumentin se pas publicitetit do të rikthehem prapë me ju. Jo, na shpërqendruat në gjithë këtë citim nenësh. Po, është i rëndësishëm. Ishte i thjeshtë për ta kuptuar? Ishte i thjeshtë për ta kuptuar sepse unë e kuptoj, por për publikun. Me 26 shtator të vitit 2000, kryeministri Ilir Meta deklaroi në miting në Tropoj të gjendën në vrasësit e Azem Hajdarit dhe vrasësit e vrasësve. Pra, kryeministri e dinte të kush e ka vrasë Azem Hajdarit. Që dhe të pasur është deklarat politike. E dyta, Zoti Berisha tha, i vrau shteti në bashkëpunim me familjet, me familjarët, e viktimave. E viktimave. Viktimave të kundështarë. Më falë, zotë Jakaj, të lutëm. Më falë, vetëm një sekundë. Një sekundë. Tani, do të jemi të pak korrekt në citimin e zotit Berisha. Sepse zotit Berisha, më falë, ka cituar që i vrau shteti, ka thënë nga një ranë që ka vrau shteti, por nga nga tjetër ka thënë dhe se shteti nuk i dënon të këto persona. Po pra. Shu që është kontradiktor në atë që ka deklaruar. Po pra, tani, detyroj familjarët e viktimave të merren pjesë takmerreshe. Ishte skem, tha. Tani gjëtë qëhet vetë gjysi. Po. Jam sakrë, për jam sakrë. Tani, Ministri i Brendshëm ka qenë Spartak Poçi. Pa. Edhe kjo ka bërë një deklarat, edhe është në mburur në emër të qeverisë, që kemi eliminuar fizikisht 40 banda. Tani, cili shtet ka të drejtë të ekzekutojë qetrin? Kush duhet jetë sot për para drejtsis për këto vrasje, si pas jush? Si pas me, duhet jetë para drejtsis, aji që ka bërë krimin. Po kush është? Kush do të qoftë? Do të kush ta kërkojë prokurorin? Është një histori. Ne po shpresojmë e po besojmë që tashmë do të ketë pak një dënim moral, siç tha avokati. Moral. Moral. Moral, moral sepse bardhim ngjarje. Kush e ka bërë këtë? Dosja Tropoja mban peng paqen sociale në Tropojë dhe në Shqipëri. Akoma. Unë kam qenë zyrtari i lartë në Tropojë, kryetari i PD-s, nënkryetari i bashkisë, kryetari i këshillit bashkiak, në nënkryetari qarkut, që jam larguar asë një moment nga Tropoja, kam marrë pjesë të gjitha familjet, ju kom gjendur branë, sepse s'kam qenë pjesë e asë një beteje, pavarësisht se pastaj, u akuzova, me një mal akuzash nga Zotin Meta. E kene dëgjuar, që fulli për krimit kundërzimit, Zotin Meta, te këtha, janë vrarë, 8 bandit, dhe në fakt, ishin hedhë granata mbi demonstruesit paqësor gjimnazist, 60 veta,
të plagosur. E qartë. Unë shkova në burg, dola deputet nga burgu, gjykata e lartë pushoi çështjen për mungesë provash. Pra shkollai për shfrytzuar pushtetin me fabrikuar prova. Mund të zbardhen edhe këto ngjarje që ju i keni përmendur sot gjatë gjithë programit me këtë sigurisht procedimi që ka bërë spaku tani. Po ti kisha patur. Provat juridike, unë do t'i kisha dërzuar me njëherë. Unë fjalimet e mija i kam bërë në Parlamentin e Shqipërisë, kam vendosur gishtin, mbi ata që janë përpjekur të vjollosin tërpojnë, të gjakosin tërpojnë, të apërgjakon tërpojnë, ta kriminalizojnë luftën e Kosovës. Kush janë këta? Për tani, ta shpjegoj. Ma thuaj pas publicitetit. Po, okej. Kthehemi pas pak. Thank you.
pavarësisht se kanë kaluar shumë vite të cilat mund të rrezikojnë edhe parashkrimin e ngjarjeve që duhen zbardhur akoma sa i përket dosjes stropojes apo vrasjeve në familjen Hakla, ngjarje të cilat sigurisht pas kaq kohësh janë të vështira për të kuptuar nga një publik i thjeshtë që nuk i ka ndjekur. Gazetarët e Kronikës sigurisht i kanë shumë të freskëta edhe me detaje, po gjithsesi, shumica prej tyre janë të veshura me mister. Megjithse çdo kush ka një ide se kush mund të jetë autori njërës, autori tjetrës, përfshi këtu familjarët e Haklave. Zoti Haklaj, përpara publicitetit ju bëra një pyetje. Kush mendoni që është autori këtyre ngjarjeve? Unë thash, nuk kam marrë media të bëj denoncim penal, se jam njëri i përgjegjshëm. Jo, po edhe të duash të bëj denoncim penal, po pra, ne nuk kam marrë dot përsipër. Po pra, zotëria, apo e citua kjo, shkrimin e zotërisë, ta tregoj se çfarë ka ndodhur realisht. Këtë shërbimi informativ. Kupola, si pas shërbimit informativ, në 99-ën, krejt kupola politike e Tiranës, e asaj kohë, mban përgjësi për situatën në Tropoj. Moralisht, mban përgjësi. Moralisht, tane, sepse nuk vendoste rendin, sepse shteti ishte inexistent, sepse shfryzoi këto konflikte për interesa politike. Sepse shërbimet sekrete e nxorën situatën jashtë kontrollit Tropoj, për ta kriminalizuar luftën e ushtrisë qlimtare të Kosovë. Shërbimet sekrete të huaja. Të huaja, sigurisht. E nxorën jashtë kontrollit situatën për ta kriminalizuar luftën. UÇK-ja kishte 5 baza. Has, Kukës, Tropoj. 3 ishin në Tropoj. Një në Gash, një në Babin me poshtë, një në Tropoj të vjetër, dhe tjerat ishin në Has dhe në Kukës. Dhe ata ja dolën ta kriminalizojnë, sepse kemi disa ngjarje të rënda ndaj gazetarëve, sepse gjithë gazetarët e huaj ishin në Tropoj. Dhe ju thoni që përgjegjës për gjithë ato ngjarje janë shërbimet e huaja? Shërbimet e huaja sepse politika e Tiranës, kupola e politikës së Tiranës nuk e tregue matur, nuk e tregue zonja për të menaxhuar situatën në Tropoj. Kjo është përgjegjësia e kupolës politike të Tiranës. Dhe shërbimet e huaja dolën ta kriminalizojnë luftën. A jeni dakord me Aisha Haklaj që e bogishtin tek Berisha? Kemi parasysh një gjë. Kemi parasysh një gjë. Që në prill të vitit 90, në prill të vitit 98, më duket, po 98, 99, Ilir Kulla është sulmuar, i cili shoqëron disa gazetarë të terrenit për të parë nga afër luftën. Kemi goditjen ambasadorit të SBS, që ndiqte luftën. Kemi goditjen e disa diplomatëve të huaj, disa gazetarëve të huaj që ndiqnin nga afër luftën dhe përcjellin informacionin nga terreni. Atëherë kjo dëshmon, pra, se kishte një skenar të mirë organizuar për të goditur bazën kryesore të mbështetjes së ushtrisë qlirimtare. Mbaroi lufta në Kosovë, mbaruan vrasjet në Tropoj. Sepse pas viteve 99 ne kemi shumë pak ngjarje. Do të thënë në 2002 o konsumua dhe konflikti kryesor, gjithsesi. Zoti Haklaj, a jeni dakord ju me Aisha Haklaj, me Zulfia Haklaj, që e vendosin gishtin të kësa Liberisha? Unë jam dakord me këdo që kërkon të zbardh dhimin e vetë familjare. Edhe zonja Aishe kërkon që të zbardh dhimin e familjes vetë, sepse vërtet është një zinxhir vrasje shumë të rëndë. A keni kontakte ju me to? Jo, nuk kam kontakte. Nuk keni kontakte. Jo. Si kanë qënë raportet familjare mes familjeve të fisit? Si qënë midis të do lëj fisit. Shqiptarëve. Që do thot? Që do thot? Her afer, her larg. Mardhanje normale, njërzore, fisnore. Kortezie. Kortezie, po. Nuk ka solidaritet për të zbardhur ngjarjet në një drejtim të caktuar. Nuk ka solidaritet, zonjë, të thash hap fjalimet e mia në Parlament të Shqipërisë. Kam kërkuar zbardhjen e çdo vrasje në Tropoj. Disa herë, jo një herë, disa herë në Parlamentin e Shqipërisë kam qenë zëri vetëm i opozitës për zbardhjen e ngjarjeve në Tropoj. E kujtoni rastin Agim Dakës, Bojar Dakës me zotin Arton Çuku, të ngjerin Çuku që vra më vonë apo jo? E ke parasysh dekretin tim aty? Pra për kryetarin për një ekopolitik të Tropojës Ramadan Demiraj, për zotin Agimeri, e dini ju që në Tropojë... Andajen ju me Aisha Haklaj, me Zulfia Haklaj, dhe me ato pjesë të familjes për fatin që ata akuzojnë Berishën? E dini... Dhe ka një ndarje këtu në qëndrimet që mbani për zbardhjen e ndarjeve? Unë edhe për të akuzoj babajem që është i vdekur, drejtësia du të shkojnë fundën, e thash pak për para, unë them të vërtetën me çdo çmim. Por e dini ju, zonja Shehu, që nga komisariati i Tropojës ka dalë një burr, gjoja i eliruar për një ngjarje që kishte ndodhur, Agimeri, besoj se tropojanët më ndjekin tani, dhe e kanë dërguar 17 km larg qytetit Bajramzurit, e kanë masakruar,
e kanë mbështjellur me një mushema dhe lidhur me një litar. Dhe është gjetur nga familjarët disa ditë më vonë. Kush e ka bërë këtë gjë? Po pra, kush e ka bërë? Këtë po themi të gjithë, kush e ka bërë pra? Kush i ka shkaktuar? Kush i ka shkaktuar kaq dhimbje turpojës? Po pra, kush i ka shkaktuar kaq këtë po themi? E njohin kaq mirë dinamikën brenda sa me prova apo pa prova din kush ka bërë çfarë. Si? Po edhe tropoja e di. Edhe tropoja besoj i di kush ka bërë çfarë dhe si. Sigurisht, po ne ne analizuam shkaqet, ne analizuam shkaqet pse është goditur tropoja. Dhe tani po goditet përsëri tropoja. Kur tani? Po tani prapë, të godasësh varet goditjesh apo jo? Oh, e kuptova. Po është kështu. Po po dakord, shumë dakord me ju. Qartë, shikoj. E janë dy ngjarje, janë dy ngjarje brenda një muaji. Është qartë, po. Edhe në analizën që bëri Rumano, pjesën ligjore, ku ka mundësi spaku që të kapet për domethënë për të mos kaluar në parashkrim. Tani ata analizën e bëri avokati, po derisa spaku e ka nisur këtë punë, ai e ka bazën ligjore sepse përndryshe nuk do të niste fare. Pra, baza ligjore është. Unë mendoj që përveç faktit që jam kundër dhe më duket shumë i gabuar, që është domethënë një gabim shumë i madh që SPAK ja ka lejuar vetes edhe ka bërë këtë gjë që është për mua është përdorur që ta bëj ta marr këtë dëshmi dy javë para zgjedhjeve, duke ditur shumë mirë që do të mund të shpërthente si një loje politikës për të fituar ca pikë, që unë shoh se ku janë dhe këto pikë ku fitohen me këtë histori. Por të kthehemi pak sigurisht që ky tropoja ishte një vend që ose një fal një zonë që u mor peng për disa vite me radh nga banda që luftonin njëra tjetrën dhe tropoja është bërë msak në tropoj, ka hyrë shteti, mos gaboj me forca speciale, me ganim anushin, vetëm vitin 1999. Pra 97, 98, 99, aty ka qenë në kupton si gjungër. Njëse Berati, apo Flora, në 97 në kishin 6 muaj anarki, aty ishin 3 vjetë anarki në tropoj. Dhe plagët që shkaktuan janë shumë të mdhaja. Plagët e tropojës janë pothuaj në të gjitha fiset aty janë akoma, unë kupton, të ngushta, si të thuash, familjet janë të mëdhaja, dhe pothuaj të gjithë e paguan. Dhe ndarja vazhdon sot e kësaj dite, sepse drejtësia nuk ka bërë punën e saj. Ne themi që kjo Aisha ka plagën e vrasjes së vëllezërve, po mos harojmë që edhe Haklajt, jo Haklajt e Zotit Azgan. Dyshohen po kanë vrarë, kanë vrarë, po aq sa ju janë vrarë atyre, mos kanë vrarë më tepër. Dakor? Pra, edhe ato ngjarje janë pas bardhë dhe janë pa autor. Ndonjëherë ato ngjarje mund të kenë dhe më shumë prova. Mund të kenë lënë mbrapa dhe më shumë prova se sa janë lënë për vrasjet e këtyre. Mendoj që SPAK-u kur ti hyj tropojës me këtë rast duhet të zbardhë të gjitha ngjarjet mbase të këtij tre vjeçari. SPAK-u nuk mund të hyj kryesisht tropojës. SPAK-u do merret me denoncimin që ka bërë ajo zonja. Ne nuk dim pikërisht çfarë të reja ka. Jemi shumë larg në kohë. Besoj që mund të ketë të reja. Do edhe mund të ketë. Që nuk kanë dalë në dritë gjithë këto vite dhe ka gjasa të dalin tani. SPAK-u ka provuar, SPAK-u ka provuar që i merr seriozisht gjërat, nuk i merr gjërat aq si të thuash për ciptazi dhe është struktura deri tani pas 30 vjetësh më e qëndrueshme dhe më manipulueshme mund të themi. Aq sa është. Nuk është se kemi parë çuditëra, po aq sa është. Dhe në krahasim me çfarë ka qenë. Po, dhe në krahasim me çka kemi pas më parë, kështu që unë besoj që hetimi do bëhet tamam. Për aq prova sa janë paraqitur. Por kur ta vendosin ata se vërtet ka prova që përputhen dhe që nxjerrin te një autor. Sado i rastësishëm qoftë ky. Sa do periferik qoftë ky, kam qenë një pjesëmarrës në vrasje, por përputhen dhe gjenden prova që ky njeri mund të shkojë dhe të merret i pandehur. Ndërkohë, shmangja e vëmendjes, sepse këtë them që SPAK ka bërë gabim, dhe gjë, për mua e ka shpëtuar dhe për mua e ka bërë shumë gabim, ka marrë 2 javë përpara. Është një rregull që funksionon gjithandej në botën e qytetëruar, në botën e qytetëruar që kur ka zgjedhje, ato ngjarje që mund të marrin peshë politikisht, shmangen dhe lihen për mbrapa zgjedhjeve. Po nëse të tregoj, shiko sa arbitrimesh. Po nëse rrezikohen afatet. Pra, unë besoj të thash mendimin tim, derisa SPAK-i ka futur, i është futur kësaj historie, ato do e kishin thënë asaj zonjës që ne nuk e marrim dot sepse kjo është e parashkruar. Nuk ke punë këtu te ne. Jo, do të ishte për urgjencën për ta thirrur, megjithëse është të fushat elektorale.
Dhe thënë, a është s'paku në presionin e afateve? Nuk e di këtë punën e afateve dhe nuk e di se dy javë për bëhën këtë problem. Po, dërsa i zotëria sqaroj që atë e unë e futa fshehurazi, s'pak mund të kështë nëzirë dhe fshehurazi. Nuk ishte në problem këtu besoj. Ja, në mesajët. Po, dhe tjetër gjë, kur merë pesh në gjithë të histori, kemi vrasjet e haklajve. Vrasjet. Dhe jo një histori politike që del personi dhe flet, mi ka vrar Berisha. Dhe sepse jemi parazjedive. Pra kjo merë pesh politike. Këtu është gjithë ajo që qalon në gjithë të histori. Sa gjasa ka që këto ngjarje të zbardhen, qoftë edhe për të ditur botërisht si është e vërteta. Për çfarë faktikisht që a ka spak prova të reja. Për mua provat aty kanë qenë në dosje janë, hetimet janë bërë dhe atëherë, e avokati nxori një gjë tha që e ishin e azgjësuar, domethënë disa prova, por u gjetën prapë. Unë mendoj që ajo që ka bërë spak tani së dyti është marrja e dëshmitarëve okular. Për shembull, rasti zonjës është interesant dhe pyetja e saj për orë të tëra nga SPAK tregon që ka një seriozitet për ta zbardhur. Përveç seriozitetit ka çfarë, domethënë çfarë t'i japi të re, ai ishte patjetër. Hakla e SPAK-ut. Patjetër. Mendoj që po. Mendoj që po. Ata kanë ruajtur diçka, domethënë që të fundit e për t'i dhënë mundësinë SPAK-ut që ta çojë deri në fund për të zbardhur dhe për të nxjerr, domethënë autorët e vërtet ngjarë. Ata janë autorët janë të shkruar gjithandej në informacione, në raporte gazetareske, gjithandej janë autor, asnjë nuk është shëu. Pak pas në kohë, në kohën kur ke publikuar raportin e Shishit, sa guzim doje, pavarësisht se ishte me distancë nga e mora përsipër, domethënë ta bëja. Domethënë pyeta fare. Çfarë impakti pati? Tjerë zakonisht. Që do thotë? Në më thonë, kisha kurajon dhe të botusit, sigurisht. Nuk isha i lirë të shkruaja dhe kam shkruaj. Shkota që të kuptojmë, o ju një të sekarë. Kishte presione që materialet të tila të mos publikojshë? Jo, nuk ishte presion. Nuk ishte presion. Nuk, po them, nga as kusht nuk kam pas. Shkot, paga shumë ato që kishte raporti, raporti kishte nërë përbledhur, po paga shumë nga gazetarët ishme thënë ato pjesë, gjithësësi. Shkot, qëfarë që të kuptojmë se qëfarë drejtësie kemi pasur më parë me këtë ngjarë, më po i tregoj një episod me historinë e Hakleve dhe me historinë e mos harrojmë që ata kanë vrarë Zemajdarin. Dhe kjo është e provuar. Tani çfarë ndodh? Në vitin 99, kur për të parë shteti shkon në Tropoj, dihet nga gjithë që vrasja e Zemajdarit, njëri nga vrasit ishte Jaume Lusmani, për cilin ai është provuar dhe është në burg. Të përjetshëm. Por nuk mund të gjendej, si tu është një provë, për pikërisht për këtë gjë. Por policia në atë kohë arrin të gjejë një provë tjetër për ta arrestuar Jaume Lusmani. Një provë për një krim tjetër që ai kishte bërë. E provuar me dëshmi, me prova, me të tëra, niset Arben Frashri tek pulli i gëzuar, ai polici që kanë hequr se ishte polici keq shumë, e ka hequr vettingu. I gëzuar se kishte gjetur një provë për të kapur njeriu më të kërkuar në Shqipëri, njeriu që kishte vrarë Azem Ajdari. Niset tek pulli nga Tropoja dhe vjen dhe takon kryetusin e Shqipërisë. Kryetusin e Shqipërisë i thotë: "Zotëri, ne s'kemi gjetur prova, sa kemi mbritur, dy javë kemi, po që akuzojmë Jaun. Por si mas para prake, ne mund ta fusim burg sepse kemi gjetur një provë tjetër, që lidh me një krim tjetër, që është provë plotë tjera e tjera." Dhe zotëria e hedh surati dhe thotë: "Ktheu mbrapa atje ku ke qenë," thotë, "se ata janë miqtë mi." Kjo ishte situata në atë kohë. Dhe kjo deklaroi publikisht. Kjo ishte situata në atë kohë. Dhe njeriu që e surati të kur ulje me gazetarë thoshte: "Po lerni se ata tropos, ata aklet janë miqtë mi." Po a kuptonë se çfarë shteti kemi pas? Prandaj them që gjërat vërtet duhet të shkojnë. Unë është ëndër të shkojnë edhe ato që kanë vrarë haklajt dhe ata që haklajt i kanë vrarë. Të dy palët, të zbardhën të gjitha gjërat. Nëse të mos jetë hero, nëse politika ka futur hundë dhe ka prova të marri çekanin kokës, nuk ka asnjë problem. Le të bëhet, s'ka asnjë gjë. Kam një gjë. Si e titullon? Do vi. Si e titullon shërbimi informativ, domethënë atë informacion që jepte mbi aktivitetin kriminal dhe destabilizues të dy grupeve rivale në rrethin e Tropojës. Do me thënë, kishin aktivitet kriminal, ishin destabilizues. Pa tjetër, dhe i vjetër biles, dhe i hershën biles. Dhe grupe, pa tjetër, pa tjetër, jo ishin të lidhur, pa tjetër. Po, zoti Haklaj. A mund të në thoni,
kush u ka dhënë raportin e shërbimit informativ? Tani unë nuk mund të identifikoj burimin. Të thon burimin. Atë se hapas gjykatës. E shumë viteve përpara. Po me ligj. Po ai është. Përse do t'ju duhej kush ja ka dhënë? Ishte një raport përmbledhës me ngjarje të cilat pak a shumë ishin informuar që do të mund ta kishte gjithë. Thjesht ishte përmbledhës dhe merrte pesh se kishte thënë shërbimi sekret. Por jo se nuk ishte ndonjëra ato gjëra. Ishte dokument. Ishte dokument. Po po shumë aktor asaj kohë. Që nga Gani Malushi, i cili erdhi me vullnetin e mirë për të vendosur rendin në Tropoj, dhe siguroi mbështetjen e Partisë Demokratike të Tropojës, e konkretisht timen, për të vendosur rendin, nuk jeton më. E gjertën e Hatkulla. Dakor? Kemi dy shefat e logjistikës. Luan Haradinaj, rënd me 6 maj 1997, në Gorozhdup të pashtrikut Hasit, dhe kemi vrasjen e Ilir Konëshezit, nga rrugën e Qafmalit. Që ngjarje Ilir Konëshezit që e vendosoi Luan Haradinaj, një figurë shumë e shquar e luftës, nuk është zbardhur, pra prej zbardhje. Atëherë s'kishim Wagner, këtë ushtrinë që i ka Putini, apo jo? Por Serbia kishte vendosur bazat e veta në Kroaci, Bosnje, në Kosovë, dhe Malësia Gjakovës është Tropoja e sotme. Ishte mbështetja ballore, jo vetëm tani, po në gjithë historinë e saj. Dhe pikërisht gjithë betejëja ka qenë për të përçarë fiset, për ta kriminalizuar luftën e drejtë dhe për të penguar realizimin e ëndrrës kauzës 600 vjeçare të çlirimit të Kosovës. Prandaj është shumë e rëndësishme që ka nisur një proces. Pse i besoi unë Dumanit? Se Dumani ka qenë prokuror në Tropoj. Dhe disa ngjarje i ka zbardhur. Dhe unë i besoj që jo për këtë, jo vetëm për kallëzimin, por për të gjitha ngjarjet e tjera, unë i besoj që ai është një njeri me dorë të hekur dhe do të jap kontributin maksimal për zbardhjen e ngjarjeve. Sigurisht që është kohë gjatë, dhe unë këtë uroj këtë pres, sepse familja ngjarjeve të komisariatit ka qenë prokuror në atë kohë apo më herët. Nuk e maj me në kohën që ka qenë, do të këtë qenë 99-2001 diçka, do të thënë diçka e tillë. Diçka e tillë, nuk më kujtohet tamam në kohë, por atëherë kam qenë kryetari i Partisë Demokratike të Tropojës dhe kam pasur edhe bashkëpunim me prokurorin dhe me Gani Malushin, kemi bërë një takim me të zgjedhurit lokal, të gjitha forcat politike dhe i kemi dhënë mbështetje. Je njëri i hapur ti atë zgan. Po sigurisht jam njëri i hapur sepse unë s'kam asgjë peng. Okej. Cakrani, fjalia e fundit, jemi në asnjë hipotekë pavarësinë time. Do të vlej ky proces? Do të vlej ky proces për të vendosur gjërat në vend? Procedurale. Do të kuptoj ti që aty ishte pak apo pak për edhe si kriminal apo pak kriminale. Do të kuptoj që kjo dispozitë të kodin të nga ka hitë në vitin 2004. Pa, edhe në këtë pikë, në këtë dispozitë, Staku nuk duhet ta kishte majtë shtive për penale. Pra, s'ka ka gjithë gjarje, në të dhe para e vitit 2004, dhe nuk ka një dhe kanë, dhe post të organizata, nuk janë fajtë të staku. Se? Kuqë, për të qita versione, procedurale, staku në përta asë një fazë, për staku ka të dispozita i qeverion të staku, nga si që tonë në të kohën që ka ndonë në kare, nuk ka të drejtë ka marrë të qështë. Ajo qështë e vëtë që kërë ka një prokurori e zakosme e dosa që e dhe të pojë. Që që? Pra me të shka për partë, me të për të shkën e pjaktike, për shka për në tana, për shka për të pjetje që për të në vire ka për të një para vjeneve, nuk ka asë që e qëri i dite. Qështu që? Në të gjitha dhe të shkëmë, procedurate për qështë nuk për të hëtojë nga asë ishte regjistruar fakt të stat, për asjen të të dëtash të fakt më kapë. Plus e po të menë një qështë të qashtë e virus që kam të vebra penale të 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 janë në janë në shumë. Pra me të që më të për të politike nuk ka asjë si tjetër E kuptoj, shumë faleminderit, Cakrani. Ja të gjithë pak Rumano, ke përgjigje për ditën Cakranit? Jo, jo, dhe shë ti bëj një sërim avokatit. Avokatit që kemi studio? Pa. Për çfarë? Me qenë se më bërë një pyetje gjatë reklamove, desha t'ja bëj një sërim publik. Po të dim dhe pyetjen, sa? Po, pyetjen më bërë. Jo, e pyeta për çështjen e... Për çështjen të dëgjojmë një përgjigje. Për çështjen time, pra. Aha, për çështjen time. Pyeta do të thonë që a e pushoi çështjen gjykata e lartë për shkak të marrjes së imunitetit deputetit apo se me dhe të të gjithë të gjithë. Nuk e di qëfar nësë, me gjitha të këtheja një përgjigje. Nuk e di për qaj e kuzurë, bu, për nësë. Ti hyrë pas asaj që është e më vete. Tha zotëria e i hapur. Në realizimin e sërmin e komisariatit. Daj komisariatit,
Dhe të pasur ishte tërore me dashje, tentativa ratisje. Vendimi i gjykatës lartë është pushim i çështjes për shkak të mungesës provave. Nuk ishte prova. Dhe prokuroria ka kërkuar që nëse gjykata ka kërkuar, nëse prokuroria gjen prova, ti dërgoj në gjykatë dhe prokuroria të kërkojë heqjen e imunitetit të Azgan Haglajt. I njëjti vendim është marrë për zotin Fatmir Mediu pas shumë vitesh, vendim me precedent. Okay, mirë. Pjesa pakicës, sot nuk jemi në raset analoge të njajta, sepse Mediu ishte minister, ishte deputet, i hoqë imuniteti dhe pavarësisht se fitoj mandatin e dytë, metet në fuqi vendimi i parlamentit të më parëshë për heqin e imunitetit. Pra që ta seroj që unë e kam byllur procesin me drejtsin. Okay, Romano, në fund të gjithë këti diskutimi, këtyre risjeljeve të fakteve historike, gjithmonë si pas versioneve që kanë njerëzit e familjes Hatle, që do ndodhi tani këte e tutje? Qëfar pritëshmërie duhet këtë publiku që sigurisht do të ditë vërtetën? Afër apo larkë qofë në të gjarja? Për mua, në opinionin tim personal, po që ajë bashkohet edhe me atë profesional, pa diskutim e thash edhe më përpara që mendoj që spaku mund ta ketë marrë këtë si për marje për të zbardhur një 25 vjeçar të historis të Shqipëris që ka didhje me ngjarjet që ka ndodhur në Tropojë. Në fund fare, në vlerësimin tim, nuk do ndodhi asgjë. E kuptoj. Ky është në vlerësimin tim. Për sa i përket edhe një komenti që bëri avokati për kompetencën e strukturës posaçme për ta hetuar këtë çështje, pa diskutim që struktura posaçme heton grupet e strukturuara kriminale, organizatat kriminale apo dhe bandat e armatosura, siç ka qenë dispozita e kohës, por nuk është e nevojshme domosdoshmërisht që këto nene duhet të jenë pjesë përbërëse e kallëzimit paraqitur, sepse struktura, pra prokurorët që hetojnë çështjen, mund ta konstatojnë vetë kryesisht faktin që nuk janë në kompetencë për hetimin e kësaj çështje dhe ta delegojnë për kompetencë prokurorisë së posaçme, më falni, prokurorive të zakonshme, cilat janë të juridiksionit përgjithshëm në rrethin gjyqësor që më falni, ditën e hënë do të jenë në qytetin e Kuksit. Edhe unë nuk kam hartës regjisore. Unë falenderoj shumë. Unë nuk kam shumë shpresë, sepse është njëti avokat që morë me zeta gjinë, dhe kja thash, dhe kja tere, që ti me këtë do bësh një mosh të madhe, kam frikësët, se dhe kësa e rada. Nuk ka të bëjmë me avokatin kjo, sepse avokati përfajson çështjen. Çështja është tjetër gjë, ka të bëjmë institucionin, që institucionit do tjetë në gjëndje që të zbuloj apo jo, në gjarën që ka ndodhur, dhe më besoni që nuk po flisja ligjërisht. Për mua gjarën ka zbardhur, spaku nuk ka që zbardhë të ose qa gjendë tjetër, veç të bëj publik dhe më thënë emrat që këta janë kërërë. Edhe ti shpalli ato. Po të shikojmë edhe me deklarimet që janë bërë edhe në për media, në për portale, e gjitha që nga të reklamuara në për portale të zonjës Haklaj. Ato e shprehin qartë që ato e dinë se kush e ka bërë ngjarjen, por ato kërkojnë që të dënohet autori i ngjarjeve. Pra, nuk janë më ato në faktin që a janë të zbuluara apo nuk janë të zbuluara ngjarjet. Ato e dinë shumë mirë se kush janë autorët e ngjarjeve, organizatorët e ngjarjeve, por ato thjesht duan që të zbulojnë se kush, ju më falni, që të dënohen ata që i kanë bërë këto ngjarje. Se çfarë do ndodhë në vazhdim, këto nuk mund ta di askush prej nesh, përveç shpresës dhe optimizmit që të vërtetat të mësohen dhe që spaku, le të themi, ta zbardhi këtë dosje, ti zbardhi këtë ngjarje më shumë se 25 vjeçare dhe le të themi shoqëria të gjejë paqe. Se çfarë do ndodhë, ne sigurisht do të jemi këtu, do të ndjekim hap pas hapi. Si do të vijë më tej procedimi nëse do të ketë akuza apo detaje të tjera. Po jemi në fund, zoti Jakle. Po nëse më mundson ti të kthej zoti Dervishi edhe një përgjigje. Për shembull, është vrar Çel Haklaj. Ju keni Çel Haklaj. Çel Haklaj ka qenë një sportist i talentuar. Po do t'i themi ngjarjeve edhe njëherë nga e para. Ka qenë nëndrujtor gjimnazi dhe s'ka asnjë lidhje me krimin. Përveç faktit që ka lidhje gjaku me familjen Haklaj. Pra, këtë ngjarje duhet zbardhet.
Po ju keni bërë ndonjë tentativë, keni shkuar në spa, keni çuar ndonjë pro, keni bërë ndonjë kallëzim, siç kanë bërë është jashtë tyre gjëra. Edhe një herë. Nuk familjarët, ata që kanë qenë të lidhur drejt për drejt me këtë ngjarje. Edhe një herë. Unë po të kisha një pro. Nesër është deal për të hanën shkoj. Po si isha shkuar tash 20 vite. Po ju s'keni prova. Unë nuk kam prova, unë Azgan Hardaj nuk ka provë që të dërzoj. Po unë Azgani thotë të zbardhë. E kuptoj. Unë kam kërkuar që të zbardhë dhe unë i kam thënë mbështetje organeve lidh zbatuesin në Tropoj, sekretari i Partisë Demokratike, si deputeti i Tropojës, që ata të mbështeten mbarë. Zoti Akta në rastin konkret po inkurajon spakun që ta zbardhë këtë ngjarje. Gjithan ngjarje. Kjo që zonja Akta thotë që ne dim se kush e ka bërë ngjarjen, kush janë autorët. Dhe gjithë çfarë di po u asjellin. Ja u sjellim dhe juve dënojmë. Po zonja Hardaj ka sjell një pasiell të shtëpitë veta, provat e veta. Unë thash kur të flas drejtësia. Po pra, pa diskutim pra, ju inkurajoni që të zbardhet ngjarja. Faleminderit për sot, ne do të takohemi nesër përsëri me review. Qëndroni me Euronews Albania dhe gjithçka është diskutuar qoftë edhe në këtë tryezë në mënyrë të përmbledhur e gjeni në euronews.al edhe sigurisht në rrjetet tona sociale. Natën e mirë.